Dhe mbojtë me datën 11 dhe 19. A keni vritja apo i miratojmë? Faleminderit. 3. Është shqyrtimin e parimi projekt ligjit numër 08L274 për shërbimet private të sigurisë. Lidhe me këtë pikë, ju njoftoj se ne jemi të ngarkuar si komision funksional për shqyrtimin e këtij projekt ligji. Sot e kemi në shqyrtim, në parim, dhe pasi prezente kemi ministrin e brendshëm, ja kaloj fjalën për një prezentim të shkurtër për arsyetimin e këtij projekt ligji. Urdhani ministri. Faleminderit, i nderuar kryetari i komisionit, të nderuar deputetë antar, më lejoni që si ministri sponsorizuese të prezantoj sot para jush projekt ligjin për shërbimet private të sigurisë. Dinamikat në fushën e shërbimeve private të sigurisë kanë qenë shkas që Ministria Punëve të Brendshme të rishikoj strukturën aktuale të rregullimit dhe përmes ndryshimeve përkatëse ligjore të përcaktoj kushte dhe mekanizma të përshtatshëm dhe efikase për rregullimin dhe mbikëqyrjen e subjekteve që ofrojnë këto shërbime. Ky projekt ligj ka për qëllim të rregulloj aktivitetet në këtë fushë duke përfshirë mbrojtjen e personave, objekteve dhe hapësirave të caktuara, aktivitetet dhe funksionimin e shërbimeve private të sigurisë së personave fizik dhe personave juridik, subjekteve avariste dhe ndaj atyre që ushtrojnë veprimtarinë private të sigurisë duke përfshirë edhe kushtet e licencimit të tyre, mënyrën e kryerjes së detyrave, autorizimet, ushtrimin e kontrollit mbi punën e tyre, si dhe shqiptimin e gjobave për mosbatim të dispozitave ligjore të këtij projekt ligji. Përcaktimi i kushteve të qarta për subjektet që duan të ofrojnë shërbime private të sigurisë janë garancë për vendosjen e standardeve në kuadër të kësaj veprimtarie, në mënyrë që ruajtja e personave, prunës, objekteve, infrastrukturës kritike, parave të gatshme dhe sendemeve vlerë të ketë rregullim ligjor uniform dhe pazbrastësira. Ky projekt ligj në mënyrë që të shmangë rregullimin ndryshe të çështjes së njëjtë në kuadër të kornizës sonë ligjore, është harmonizuar me ligjin përkas për sistemin e lejeve dhe licencave në pjesën e pajisjes me leje, pezullimit dhe revokimit të lejes, si dhe revokimit të kartelës së identifikimit për punëtor të sigurimit. Është harmonizuar me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative në raport me të drejtën e ankesës ndaj vendimeve përfundimtare të organit kompetent. Është harmonizuar me ligjin për inspektimet në raport me pjesën e mbikëqyrjes së zbatimit të dispozitave të këtij projekt ligji, si dhe është harmonizuar me ligjin për kundërvajtje në raport me masat ndëshkuese përkatësisht kufit e vlerës së shqiptimit të gjobës. Projekt ligji rregullon në mënyrë gjithëpërfshirëse çështjet që nga kushtet për pajisje me leje, kushtet përgjithshme dhe shtesë për punëtorët e sigurimit, trajnimin, komunikimin ndër institucional në raport me çështjet e sigurisë, kriteret për objektet, pajisjet e lejuara për ushtrimin e veprimtarisë, standardet e përdorimit të forcës dhe të drejtat dhe detyrimet të subjekteve. Andaj, konsiderojmë që përmes një rregullimi të tillë të veprimtarisë së ofrimit të shërbimeve private të sigurisë, të garantohet që këto shërbime ofrohen dhe merren me standardet më të larta në mënyrë që të sigurohet efikasiteti në rrugën e personave, hapësirave dhe pronës. Faleminderit. Para se të hedhim votim, a doni dikush fjalën në lidhje me ligjin? Atëherë kush o që të shkoj në kuvend për shqyrtimin e parë? Faleminderit. Gjithashtu propozoj të formojmë edhe grupin punës për shqyrtimin e këtij, sipas praktikës që kemi në komision, por në ne, a dëshiron dikush fjalën? A keni propozime për grupin? Propozoj Dimolin, Dimal Bashin, që ta udhëheq si kryesues i grupit punës. Keni propozime të tjera apo kush tjetër të i partijë? Mirë, atëherë dhe grupi u bë, ai më shëndet. Pika 4 është shqyrtimin e parimi projekt ligjit numër 08L 269 për kontrollin e kufijës shtetëror.
Edhe për këtë projekt ligj jemi të ngarkuar si komision funksional për shqyrtimin e tij, prandaj japim fjalën ministrit për një prezantim të shkurtër. Urdhë ministër. Faleminderit të nderuar kryetar, nderuar deputet. Me këtë projekt ligj rregullohet kontrollimi dhe mbikëqyrja e kufirit shtetëror, kompetencat e policisë Kosovës lidhur me kontrollin e kufirit, si dhe bashkëpunimi ndërmjet organeve shtetërore, kompetencat e të cilave ndërlidhen me menaxhimin e kufirit. Përveç avancimit kuadrit ligjor, projekt ligji për kontrollin e kufirit shtetëror gjithashtu përmbahet standardeve dhe normave ndërkombëtare dhe përbën një hap cilësor në avancimin e harmonizimit me të drejtën e Bashkimit Evropian. Projekt ligjër rritheksën kompetencat e policisë Kosovës në ruajtje në kufirit shtetëror, por dhe autoritetin e saj në realizimin e kontrolimit dhe mbikëqyrjes së kufirit në pikat hyrëse dhe dalëse në respekt të plot të dignitetit njerëzor, drejtave njeriut dhe kuadrit ligjor ndërkombëtar në këtë fushë. Teksuar sa më sipër, kjo nismë legjislative synon të forcoj kontrollin e kufirit shtetëror nëpërmjet përcaktimit të qartë të kompetencave të policisë në kontrollin e kufirit dhe sankcionimin e shkencëve të kufirit shtetëror, qoftë edhe nëse arrin të depërtojnë në brendësitë të territorit. Gjithashtu ky projekt ligj paraqet një çështje gjithëpërfshirëse ndaj kontrollit kufitar për të ngritur bashkëpunimin ndërmjet organeve të përfshira në menaxhimin e kufirit, vendosjen e rregullave të qarta për koordinimin ndërmjet agjencive të zbatimit të ligjit dhe autoriteteve të kontrollit kufitar. Kjo çështje bashkëpunuese është thelbësore për të siguruar një kontroll dhe menaxhim efikas të kufirit. Projekt ligji gjithashtu parashikon kompetenca të qarta të autoriteteve shtetërore përgjese për mirëmbajtjen dhe pastrimin e vijës kufitare, duke parashikuar gjithashtu sankcione për shkesit. Andaj duke marrë në konsiderat rëndësinë e çështjeve që janë subjekti i këtij projekt ligji, ju ftoj të votoni miratimin e tij. Faleminderit. Faleminderit ministër, para se të hedhim votim, a don dikush fjalën për projekt ligjin? Jo. Ai më që këtë shkojnë lezim parë në kuvend. Faleminderit, gjithashtu propozoj të formojmë edhe grupin punus për shqyrtimin e ti, si mas praktike që kemi në komision. Kush e don fjallin edhe a keni propozime për udhëz grupit o në andën? Po, pasi që një e natyrë në punë që dhe që është atë që që në kërë të rritorit të rritis, e një mirë, të rritorit të rritis, e një mirë, të Unë jam për arsyet natyrisht që jam, sepse është po vetë një problem edhe me që këta janë pozicionuar si nuk po votojnë, atë grup punës do të dhe amandamentet mu votu, është mirë që nëse jam për. Faleminderit. Kush është tjetër tash që në këtë grup? Lideri, Adam, Shqipja, Orbrejnë, Elvira. Kjo është ditë shumë i rëndësishëm për sesin banë në këtë në shkëtë. Atër është kërë gjithë. Pika 5 është raportimi i Ministrit të Punëve të Mbrëmshme, zotit Gjelas Fesla, për raportimin vjetor të punës për vitin 2023. Sipas fushëveprimit të Komisionit, është thuar Ministri i Punëve të Mbrëmshme për të paraqitur raportin vjetor të punës për vitin 2023. Ne kemi pranuar një përmbledhje të raportit dhe Ministri do të ketë fjalën për të prezantuar aktivitetet e Ministrisë, por edhe sfidat edhe perspektivën e punës për vitin 2024. Pasaj deputetet do të kenë kohën për pyetje apo komente. Fjala është për ju, ministër. Mbyll në çadër. Faleminderit, i nderuar kryetar, të nderuar anëtar të komisionit. Jeni që t'ju falenderoj për ftesën për raportim. Bazuar në qëllimin e ftesës, sot para jush do të prezentoj disa nga të arriturat e Ministrisë Punëve të Brendshme, si dhe sfidat me të cilat jemi ballafaquar vitin që lan pas. Republika Kosovës edhe gjatë vitit 2023 është përballur me një mori rreziqesh, kërcënimesh dhe sfidash në sektorin e sigurisë, prandaj edhe kujdesi për rendjen e sigurisë publike, ruajtjen e suverenitetit dhe integritetit territorial, mbrojtja dhe menaxhimi i kufive ishte dhe mbetet synimi ynë kryesor. Në përmbushje të kësaj, vetëm gjatë vitit 2023 janë ndërmarrë një sër veprimesh, sidomos në veri të vendit të përmbledhura si në vijim. Ngritja e kapaciteteve infrastrukturore dhe njerëzore për menaxhimin e kufirit në komunat veriore përfshirë dhe shtrirjen e infrastrukturës përgjithëse në 4 komunat në veri, siç janë rrugët dhe telekomunikimi.
Arritja dëngjarit më të rëndësishme për Ministrinë e Punëve të Brendshme në këtë pikë gjatë 2023-s janë menaxhimi i suksesshëm i policisë së Kosovës ndaj sulmit terrorist në Banjsk, shtrirja e infrastrukturës dhe shërbimeve përcjellëse të regjistrimit civil në 4 komunat veriore, Mitrovice Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić, mbyllja e 19 rrugëve ilegale shtesë nga ato të mbyllura më herët në komunat veriore, luftimi suksesshëm i kontrabandës me drog, armë dhe mallra, si dhe migrimit të paleqshëm. Kur jemi tek migrimi i paleqshëm, më lejoni t'ju theksoj një fakt të pranuar edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar se Kosova nuk është fare në hartën e migrimit ilegal, falë sukseseve në këtë luftë. Normalizimi punës së 4 stacioneve policore në rajonin e Mitrovicës së Veriut, rekrutimi zyrtarëve policor në këto komuna, sekuestrimi i alarmit dhe kamerave të sigurisë të strukturave paralele, luftimi i grupeve kriminale dhe organizatave të shpallura terroriste, si dhe neutralizimi i ndikimit të tyre fizik dhe pranisë në territorin e 4 komunave në Veri, funksionalizimi i plot i qendrës operative të Ministrisë Punëve të Brendshme në kuadër të kompit Enver Zymberi, si dhe vazhdimi i investimeve në këtë stacion të policisë, implementimi i reciprocitetit për stikersa, mirëmbajtja e pajisjeve të rjetit dhe sistemit telefonik VoIP, ku janë aktivizuar në rjetin kompjuterik 29 institucionet të Republikës Kosovës me fokus në pjesën veriore të Kosovës, zbulimi i vazhdushëm i armëve ilegale atje, veçanërisht 4 depove të armatimit vetëm në 6 mujorin e fundit të vitit 2024, më falni 2023. Gjatë vitit 2023, përmes masave të ndryshme nxitëse për banorët e komunave të Mitrovicës së Veriut, Zveçani, Zubin Potoku dhe Leposaviçit, është arritur që të realizohet regjistrimi i veturave me targa RKS, duke i hequr nga qarkullimi targat ilegale. Gjatë vitit 2023, janë konvertuar 4.020 targa nga ato ilegale, Prishtinë, PRKM, PZ, GL e tjerë në RKS. Me qëllim të ruajtjes së sigurisë publike, kontrolit dhe mbikëqyrjes së kufive të Republikës së Kosovës, si dhe parandalimit dhe luftimit të krimit, Policia Kosovës gjatë vitit 2023 ka iniciuar 46.050 raste, prej të cilave 26.384 raste kanë qenë vepra penale. Ka implementuar 73 udhra operativ, janë arrestuar 13.720 persona dhe ndaluar 4.831 persona të dyshuar për kryen e veprave të ndryshme penale. Janë konfiskuar 1.286 armë zjarri të llojeve të ndryshëm, 35.709 pjesë apo copë municioni të kalibrave të ndryshëm, për këtu pa përfshi armatimin dhe municionin që është konfisku në rastin e Banjskës, 602 kg e 745 gram substancë të ndryshme narkotike, dhe ka ofru 6600 asistime agjensioneve të ndryshme. Për të adresuar sfidat në trafiku rrugur, Policia Kosovës ka hartuar dhe ka zbatuar 19 plane operative në lidhe me ofrimin e sigurisë në trafiku rrugur, në kuadër të cilave janë shqiptuar 589.341 tiketa për kundërvajtje të ndryshme të trafikut rrugor, si dhe ka arritur që të funksionalizoj projektin kamerat të trupit për zyrtarët policor, i cili është në fazën e parë të implementimit. Duke marrë në konsiderat rëndësinë e zhvillimit të vazhdueshëm të saj, Policia Kosovës edhe gjatë kësaj periudhe ka investuar në kuadrat e reja, duke filluar me rekrutimin e gjeneratave të reja të policisë, ofrimin e njohurive bashkohore në fushën e zbatimit të ligjit. Me prioritet të lartë janë shpallë dy konkurse publike për zyrtarët policor vetëm për komunitetet pakicë, nga të cilat konkurse 71 kandidat kanë diplomuar në gjeneratën e 58, ndërsa në proces janë edhe 107 kandidat. Akademia për Siguri Publike ka trajnuar dy gjeneratat policisë Kosovës me gjithsej 864 kadet policor, të cilë tashmë janë policë në detyrë, ndërsa shpallë edhe konkursi për gjithshëm për gjeneratën e 59 që do të filloj trajnimin në javën arshme. Në proces janë 1.761 kandidat nga ky konkurs dhe 107 kandidat nga konkursi për minoritete.
Në përputhje me planin legislativ të vitit 2023, në fushën e avancimit të politikave dhe legislacionit, Ministria Punëve të Brendshme ka hartuar 10 projekt ligje, të cilat janë miratuar nga Qeveria Republikës Kosovës. Ato janë projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve për përmbajtje procedurat veçanta administrative dhe harmonizimin e tyre me ligjin numër 05/031 për procedurën e përgjithshme administrative, projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 06/043 për lirinë e asociimit, projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Agjencinë e Regjistrimit Civil, projekt ligje për mbrojtjen nga zjarri, projekt ligje për gjendjen civile, projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05/058 për letë njoftim, projekt ligje për shërbimet private të sigurisë, projekt ligje për shtetësinë, projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për kontrollin e mbikëqyrjes së papirit shtetëror dhe projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes për lëvizjen e lirë me letë njoftime në Ballkanin Perëndimor. Sa i përket avancimit të kornizës strategjike dhe hartimit të politikave, gjatë vitit 2023, MPB ka hartuar 4 strategji të cilat janë miratuar nga Qeveria Republikës Kosovës: strategjia shtetërore për siguri kibernetike, strategjia Kosovës për qeverisje elektronike, strategjia për zvoglimin e rrezikut nga fatkeqësitë natyrore dhe fatkeqësitë tjera, hartimi dhe miratimi strategjisë shtetërore për parandalimin dhe luftimin e terrorizmit. Gjithashtu, gjatë vitit 2023 janë miratuar plani i reagimit kombëtar, koncept dokumenti për vendbanimin dhe vendqëndrimin, profili zgjeruar i migrimit 2018-2022 dhe profili vjetor i migrimit 2022. Në fushën e bashkëpunimit ndërkombëtar, kemi nënshkruar marrëveshjen me Republikën e Maqedonisë së Veriut për pikat e përbashkëta të kalimit kufitar Honje-Lezit-Bllac dhe Globoqic-Jazhinc. Aktualisht jemi në proces të themelimit të grupeve të ekspertëve që do të hartojnë protokolle teknike për zbatimin e kësaj marrëveshjeje. Po ashtu, për sa i takon palës kosovare, ne kemi ecë përpara me proces për sa i takon nevojave në pikën kufitare në Globoqic, duke qenë se pika tjetër kufitare do të jetë përgjithësi dhe e autoriteteve të Republikës së Maqedonisë, me qenë se ndodhet në territorin e saj. Po ashtu, deklaratën e përbashkët për forcimin e bashkëpunimit në fushën e sigurisë me Shqipërinë, memorandumin e mirëkuptimit për parandalimin e ekstremizmit dhënshëm dhe terrorizmit me Shqipërinë, memorandumin e mirëkuptimit për shkëmbimin e informata me qëllim të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionin me Mbretërinë e Bashkuar. Po ashtu, në kuadër të bashkëpunimit me agjensi dhe institucionet e BE-s, ky bashkëpunim ka vazhduar dhe është fuqizuar edhe më tutje. Në mars të vitit 2023, zyrtari ndërlidhës nga policia Kosovës është dërguar në ambasadën e Kosovës në Hagë për të shërbyrë në cilësinë ndërlidhësit policor me Europol, dhe në korrik 2023-s i njëjti është sistemuar në selinë e Europolit. Vendosja e zyrtarit ndërlidhës në Europol ka avancuar dhe fuqizuar ndjeshëm bashkëpunimin në mes të policisë së Kosovës dhe Europolit, duke mundësuar komunikimin e drejtë për drejtë me Europol, por edhe me vendet e BE-s. Ky bashkëpunim ka ndikuar në eliminimin e barierave të mëhershme në komunikim, si dhe ka kontribuar në ndërtimin e besimit të ndërsjellë në veçanti në bashkëpunimin operacional. Gjatë vitit 2023, policia Kosovës ka realizuar aktivitetet e bashkëpunimit me Europol si në vijim. Komunikime përmes kanalit të sigurt Siena 1443, raste apo aktivitete tjera nga ndërlise 65, takime pune 53, dhe raportet të veçanta 2. Po ashtu, kemi vazhduar komunikimin e rregull dhe shkërmbimin e raporteve analitike me Frontexin, si dhe janë zhvilluar aktivitete dhe trajnime në fushën e kontrollit dhe mbikëqyrjes së kufirit në pajtim me marrëveshjen operacionale në fuqi me Frontex. Pas një pune dhe vlerësimi pozitiv të Frontexit, jemi në pritje të avancimit të marrëveshjes për statusin. Në fushën e punëve të brendshme, gjatë vitit 2023 kanë nisur 3 projekte rajonale të financuara nga Bashkimi Evropian: mbështetje për forcimin e luftës kundër kontrabandës së emigrantëve dhe trafikimit të qenieve njerëzore në Ballkanin Perëndimor, rritja e mbrojtjes së hapësirave publike dhe infrastrukturave kritike në Ballkanin Perëndimor, mbështetje rajonale e BE-s për të forcuar kapacitetet në sigurinë kufitare në Ballkanin Perëndimor.
Në mars, gjithashtu ka filluar implementimi projektit 4 vjeçar i Bashkimit Evropian për punët e brendshme, HAPE, i cili do të fokusohet në ngritjen e kapaciteteve të Ministrisë Punëve të Brendshme dhe agjensive të saj për parafrimin e politikave dhe legjislacionit me atë të BE-s. Po ashtu, gjatë vitit 2023, Ministria Punëve të Brendshme ka arritur suksesshëm të ofroj akomodim, integrim social e kulturor dhe përfshirje në komunitet për 18 gazetarët Ukrainas, si dhe 5 gazetarë nga Afganistani që kanë fituar statusin e mbrojtjes e përkohshme në Republikën e Kosovës. Pas vendimit të Këshillit Evropian për heqjen e vizave për lëvizje të lirë të shtetasve të Kosovës në zonën Schengen, të marrë në fillim të vitit 2023, Ministria Punëve të Brendshme ka ndërmarrë veprimet e nevojshme përgatitore lidhur me liberalizimin e vizave. Këto veprime përfshin hartimin e një plani të përbashkët me zyrën e kryeministrit dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme për trajnimin e zyrtarëve policor lidhur me regjimin e ri të lëvizjes së lirë, përgatitjen e një fushate informuese për publikun, si dhe themelimin e mekanizmave të paralajmërimit të hershëm për monitorimin e trendeve të migrimit të udhëhequr nga Ministria Punëve të Brendshme. Gjithashtu, Policia e Kosovës ka caktuar zyrtar shtesë në pikat kufitare që kanë përvojë dhe janë të trajnuar për procedurat e lëvizjes së lirë dhe të cilët njëkohësisht trajnojnë zyrtar tjerë kufitar në ato pika. Me qëllim të ngritjes së bashkëpunimit me Republikën Franceze, sa i përket përgatitjeve për zbatimin e lëvizjes së lirë të shtetasve kosovar në zonën Schengen, si dhe parandalimit të krimit dhe migrimit të parregullt, në janar të vitit 2023 është vendosur edhe një zyrtar ndërlidhës nga Franca në aeroportin ndërkombëtar Ademjashari. Indikator i mirë është që për shkak të rezultateve pozitive me propozim të autoriteteve franceze, zyrtari ndërlidhës i deleguar tashmë është kthyer në Francë. Sa i përket digitalizimit të shërbimeve, gjatë vitit 2023 janë lancuar 19 shërbime të reja në platformën i Kosova. Për më tepër, Ministria Punëve të Brendshme ka lancuar edhe portalin shërbime për personat e riadhëcuar dhe për personat e huaj, si dhe atyre të interesuar për riadhëcim që të kenë një qasje sa më të lehtë në shërbime të cilat ofrohen nga Ministria Punëve të Brendshme. Gjithashtu është lancuar databaza të dhënave mbi viktimat e trafikimit me qenie njerëzore. Bazuar në planin e punës, Ministria Punëve të Brendshme ka zbatuar aktivitetet e parapara në dokumente strategjike, sikur se janë plani kombëtar zhvillimor dhe ai për integrim evropian dhe agjenda për reformën evropiane. Në planin kombëtar zhvillimor 2023, në total janë zbatuar 108 masa. Në kuadër të planit kombëtar për integrim evropian, nga 30 masat e planifikuara për vitin 2023, Ministria Punëve të Brendshme ka përfunduar 20 prej tyre. Në kuadër të agjendës për reformë evropiane, Ministria Punëve të Brendshme ka realizuar 85.58% të gjitha aktiviteteve të planifikuara, apo 62 nga 76 aktivitete. Për fund, dëshiroj të theksoj se Ministria Punëve të Brendshme gjatë vitit 2023 ka shpenzuar 92% të totalit buxhetor. Buxheti për investime kapitali shpenzuar në vlerë prej 75%. Policia e Kosovës, e cila një herit ka buxhetin më të madh në raport me agjensitë e tjera, ka arritur të shpenzojë 94% të totalit të buxhetit për investime kapitale në vlerë prej rreth 30 milionë euro, kryesisht në armatim, pajisje operacionale, si dhe në ngritje të kapaciteteve infrastrukturore. Ju faleminderit. Faleminderit, ministër. Po bëkohë gjatë që s'keni qenë në raportim, edhe nuk du të kthehem shumë mbrapa, mirë po ju përgëzoj për menaxhimin e operacionit në Banjsk, po ashtu falenderoj shumë policinë e Kosovës për seriozitetin, për punën, për kushtimin, edhe gjithë atë punë që kanë bërë mirë për eliminimin e një grupi terrorist. E tash e kom një pyetje tjetër, kem pa që dy protestat të njësive speciale para dyrve qeverisë. Edhe nuk ka pas reflektim për kërkesat e tyre. Pse është gjithë ky hezitim? Edhe a është e vërtetë që ju kanë hekë tash do kompetenca njësive speciale për luftimin e terrorizmit që është raportuar media, edhe punën e tyre ka marrë dikush që është shumë më pak i trajnuar? Lutem nëse mundi më përgjigje. Po, patjetër, që nga
fillimi i mandatit e posaçërisht gjatë vitit 2023, Ministria Punëve të Brendshme, por patjetër edhe policia vet përmes mekanizmave saj të brendshme ka punuar që kushtet e punës, por në përgjithësi gjithë funksionimi i dhe realizimi detyrave të policisë Kosovës të bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme. Me këtë, ne pashtu kemi realizuar dhe reformën e brendshme të strukturave, ku tashmë kemi edhe organogramin e ri të policisë Kosovës, i cili përfshin edhe detyrat. Me këtë organogram, njësi speciale jo se janë degraduar, por janë ngritur. Dhe më thënë, nga një divizion, tashmë kemi departamentin e njësive speciale. Dhe përsa i takon njësitit, apo ishtë njësitit fit, për cilin edhe përmendet disa lajmet të cilat nuk janë vërteta, ajo nga njësit është avancuar në drejtori. Dhe të janë shtu kompetencat, janë shtu pa tjetër edhe obligimet e detyrat. Nuk bëhet fjalë për asë një largim të kompetencave nga kjo njësit, ato kompetenca që i ka pasi ka, por se janë shtu, si që tash edhe njëherë, autorizime dhe kapacitetet. Në kuadrë të reformës, tash me ju e dini se Departamentit Kufirit i është shtu edhe njësiti për ndërhyrjet shpejt, i cili është duke bërë një pun të shkëllqyshme në menagjimin e Kufirit, në reagimin ndaj shkeljeve, apo qoftë edhe tendencave për shkelje të Kufirit dhe gjithë zonës kufitarit e cila është përgjithësi e tyre. Por kompetencat e se cilit njësit në policinë e Kosovës janë të qarta dhe nuk ka përzirje të kompetencave. Asë një njësitit nuk janë marë kompetenca të cilat i ka postë dhe më jo dhonë një njësitit tjetër. Përsa i takon kompenzimeve, këto njësite janë duke kompenzuar më shumë se kur. Për dalim prej më heret, kur realisht kompenzimet kanë qenë të kufizuara, tashtë më për çdo angazhim të tyre ata marrin kompenzimin e duhur. Në kuadër të ligjit për paga, janë para pa klasifikimet e duhura për se cilin profesion. Aty është gjetë edhe policia Kosovës, e cila ka pas rritje të pagës bazë, dhe po ashtu kështë marë vendimi për sigurimin e të ardhurave shtes të cilat kanë të bëjnë me rrezikshmërin. Tashmë edhe kjo është publike. Çështja e se sa kush merr është çështje e këtij vendimit, domethënë për përfitimin e shtesave për kushte specifike të punës, mund të ketë pakënaqësi, ne të gjitha këto pakënaqësi jemi duke i adresuar me sindikatën e policisë së Kosovës, me cilën kemi takime të rregullta dhe mundohemi që për të gjitha pretendimet të sqarojmë. Kjo s'do të thotë se të gjitha kërkesat apo pretendimin është e mundshme që ti përmbushim. Mos harojmë se Kosova është vendi më i varfër në rajon dhe në Evropë. Edhe kërkesat të cilat mund të jenë apo mund të duken të drejta, duhet të shihen se në qëfar bare bugjetore bijen. Por në asnjë moment nuk ka tendenca që dikush të shfrytëzohet, por realisht të gjithë ata të paguhen në bazë të punës dhe kontributit që japin, që dorën zemër ju e theksuat pak më heret, është një kontribut i jashtëzakonshëm.
gjithë Ministria Punëve të Brendshme, posaçërisht policia, e gjithë policia. Por e theksoj, e gjithë policia ka qenë maksimalisht e mobilizuar që në plotni të realizojmë detyrat dhe obligimet që na janë dhënë para nesh dhe besoj se është tashmë e faktuar se këto detyra dhe obligime jemi duke i plotësuar më së miri që është e mundshme. Ministre, e kuptoj këtë punën e honorare të rrezikshmërisë edhe që janë pagu për punën e tyre, mirë po, a janë drejta këto kërkesa edhe unë mendoj që është drejt kërkesa e tyre për diçka të qëndrushme, dhe më thonë, jo veç mu pagu për 2-3 muaj, edhe kjo po kalzohet në publik sikur ata janë pagu për çfarë punë që e kanë bërë, këtu është problem tash se pagat janë vogla. Ata kanë kërku diçka të qëndrushme, jo mu pagu për najnat që rrinë ma shumë, se e di që ato ju kanë pagu. Edhe normalisht kër kanë najt me ditë tona, aty, me net tona, normal që bohën aty do pore për një mujë, po si janë qëndrushme, nuk janë gjithera ato. A menoni që janë drejta këto kërkesa tyne, edhe ashtë mendu për më shku të diçka të do privilegje kështu të qëndrushme, edhe matutje se kjo situatë ka mu mundresh dikur. Emergjenca të kalojë. Qartë është që edhe unë shpresoj që këto emergjenca të kalojnë sa më shpejt që është e mundshme. Realisht ne jemi të angazhuar për një kohë të gjatë në një mod si thuhet të tillë. Unë shpresoj që këto emergjenca të kryjnë sa më shpejt që është e mundshme në bazë të analizave, por edhe më shumë në bazë të asaj se çfarë fqiu verior ne kemi, këto emergjenca nuk do të kryhen shpejt. Aspiratat e Serbisë, jeni dëshmitarë se vetëm po vazhdojnë, por edhe aktivitetet konkrete të tyre janë duke vazhduar në minimin e shtetit Kosovës, prandaj nuk pres që këto të kryhen shpejt. Me gjithatë, ne, si që thash me sindikatën e policistë të Kosovës, jemi duke diskutuar një set hapash që në përgjithsi, situata në aspektin e privilegjeve, si që thash ju, të jo të përmirësohet, po të ngritet në policinë e Kosovës. Jemi duke hyrë në procesin e përcaktimit të ekspertizës tek policët, duke qenë se ka policë të cilët kanë ekspertizë të veçantë dhe për këtë ata duhet të klasifikohen më ndryshe se sa siç është klasifikuar deri tani në policinë e Kosovës. Për ata që nuk e dinë dallimet në policinë e Kosovës, zakonisht kanë qenë mes gradave dhe mes njësiteve, ne do të kalojmë në një diferencim tjetër pozitiv, ku dalimi do të bëhet në bas të ekspertizës. Jo të gjithë policët, me të njëjtë në grad, në të gjitha njësit, kanë ekspertizë apo kualifikim të njëjtë, prandaj edhe kjo duhet të kjetë parasysh. Faleminderit, kush e do fjallën, se s'pe konsumën për e vërdu unë e nërë. Faleminderit, kryetar, faleminderit, minister, për raportimin me mjaft detaje, me mjaft shënime për cilat edhe opinioni publik, po edhe ne si komision ju falenderojmë edhe njëherë. Unë i kam dy pyetje, cilat po mendoj që edhe nëse nuk mund është tashë, me siguri që të të kemi nevojnë është edhe për seans të mbyllur, për shkak të, por, po mendoj nëse së mund është në seans këtu të hapur, atëherë, e kam fjallin për rastin e Banskas, pra për kundër kësaj që di më dhe si opinion, për dhe ne si deputet, policia Kosovës ka kryni punë të jashtë zakonshme,
edhe Ministria Punët Branshme, edhe menaxhimi u thallë nga kryetari, është menaxhu për mrekulli, po kalon një kohë bukur shumë e gjatë, tash në këtë kuadër po duam një pyetje më shtru, nuk ka aktakuza, nuk ka këto, edhe pse e dim që pushtetet janë ndara, por në bazë të asaj që ne kemi pa, policia ka qenë shumë efikase sa i përket ofrimit prova. A është në, si pas informacioneve që keni edhe këto, nëse është për publikun, po thamë, a është në pyetje që s'po kanë informacione e argumente të duhura prokuroria, apo kërkojnë prova shtesë për i policisa, që ka është në pyetje pse nuk po shohim në një aktakuz të ngritur për këtë rast, edhe pse, po thamë, në bazë të asoj që i kemi pa e po i shohim për ditë, ka argumente mjaftueshme. Dhe dyta është, po ka të bëjmë një lajmë tash se fundmi, ju përgëzoj, do më thamë, për një projekt që keni fillu me realizu për patrullat, pra onë të gjata për patrullat, për cilat besoj që ka qene nevojshme, sepse ata ju në ekspozu një rrezikut permanent, qoftë me grupe kriminale, qoftë me bandit, me hajna, me kështu me radhe dhe kanë qenë edhe të sulmun. A keni arritë që ti pajisnit gjitha njësit patrulluse me armë gjata dhe nëse po, atëherë mirë shumë, po nëse ju, kështu kur meneni që me pajisnit gjithë. Faleminderit. Faleminderit të nderuar deputet. Është fakt se policia Kosovës ka ndërmarrë procesin hetimor më të madhin në historinë e saj me rastin e Banjskës. Edhe për ka rëndësia, por edhe për nga numri i dëshmive me cilat është dashur që të miret apo që të procedoj. Një pjesë e këtyre dëshmive tashmë janë publike, një pjesë e këtyre dëshmive është në duart e prokurorisë. Unë fuqishëm besoj se është koha e fundit që prokuroria e Kosovës të filloj me ngritjen e këtë akuza, apo të paktën një raporti përfundimtar. Duke qenë se siguria pa tjetër është e lidhur edhe me segmente tjera të punës institucioneve, e sidomos me diplomacin, është e duhur që edhe partnerët tonë ndërkombëtar zyrtarisht tjenë të njoftuar mbi atë se çfarë ka ndodhur në rastin e sulmit në Banjska, por edhe jo vetëm me atë çfarë ka ndodhur, por edhe me atë se çfarë është zbuluar si qëllimi i këtij grupi terrorist dhe gjithë elementeve tjera të cilat kanë mbështet qoftë financiarisht, qoftë me trajnime, qoftë me pajisje këtë grup terrorist që dihet tashmë ka pas për qëllim aneksimin e një pjese të teritorit të Republikës së Kosovës. Tek pyetja e dytë, gjatë gjithë këtyre viteve prej ekzistencës së policisë Kosovës, fatkeqësisht për shkak të detyrës, 24 policë të policisë Kosovës kanë dhënë jetën në detyrë, gjatë kryrës së detyrës, me qenë më saktë. Shumica prej tyre kanë qenë policë të patrullave. Dhe thotë, kjo është një segment, apo një, si të themi, një grup brenda policisë Kosovës, i cili ka qenë më i prekuri nga grupet kriminale. I bie që edhe më i pambrojturi. Prandaj ka qenë, unë jam i bindur, vendimi drejt që gjitha patrullat e policisë Kosovës
tash e tutje të jenë të pajisur me armë të gjata. Kjo s'do të thotë se publiku jonë do t'i shëf në vazhdimësi patrolat e policisë Kosovës me armë të gjata. Por ata do t'i kenë me vete në dispozicion në rast nevoje për t'i përdorur gjithmonë si mas procedurave dhe ligjeve në fuqi. Dhe po, tashmë, pa tjetër që jemi në proces, të gjitha patrola do të kenë armë të gjata. Është ka qenë pak e çuditshme për mu se si më heret nuk kam pas të gjithë zyrtarët policorë certifikim për përdorim të armëve të gjata. Ne jemi fut këti procesi dhe të gjithë zyrtarët policorë, ashtu si që janë të trajnuar për përdorim të armëve personale të shkurtra, do të jenë të trajnuar edhe për përdorimin e armëve të gjata të cilat i kanë në dispozicion. Nderuar Ministër, faleminderit për prezencën sot, së bashku me stafin tuaj, dhe faleminderit për raportimin që e bën në lidhje me aktivitetin e Ministrisë së Punëve të Brendshme për vitin 2023. Aktivitetet tuaja që kanë qenë në një vit mjaft të tensionuar për shkak të situatës së sigurisë në katër komunat tona veriore. Dhe pam që Ministria e Brendshme dhe Policia e Kosovës, edhe pse me detyra të ndara, por me gjithë ati, kanë bërë koordinimin e aktiviteteve të ndryshme, lejoni që edhune të përgëzoj Policinë e Kosovës për një operacion, apo një reagim, një situate shumë vështirë, shumë komplikuar, shumë komplekse, si që ka qenë rasti 24 shtatorit, gjithë mund të e pasë parasysh që kjo ka ndodhë pa u përgatitur Policia e Kosovës, dhe mund ka ndodhë pa një parënimin para prak, dhe reagimin si data tila është shumë më i vështirë sa kur e ke një plan operativ, ku ti planifikon veprimet, operacionet, resurset e gjitha ato. Pra mendoj që, e kemi thonë disa herë dhe po e themi prapë të në komision, spakut për ne si deputet dhe si qytetar, operacioni i 24 shtatorit ka qenë i realizuar mjaft mirë dhe është krim me sukses. Normalisht që për nevojat e mbrendshme të Policisë Kosovës, ata bëjnë analiza dhe çdo shem që ka mund të qenë, çdo veprim që ndoshta nuk ka qenë për momentin i koordinuar për shkak të rrethonave që është zhvilluar, ata i bëjnë analiza dhe besoj që mas pari do zoti kur mos kemi situata të tilla, po që të bëjnë veprimet e duhura që të janë më të përgatitur në rast se ndo prap e që në veri gjithmonë është e mundur, gjithmonë do të pas parasysh edhe tendencat e shtetit serbisë që të krijojë situata të tilla, ndoshta situata më trauma që realisht ata e kanë edhe dëshirë. Dhe po ashtu janë duke bërë përpjekje që ta destabilizojnë sa më shumë situatën në veri. Unë kam një dy pyetje, fillimisht jashtë soi që u fol deri tash. Edhe pse po nuk janë te aspekti taktik policor, e kam se do pyetjen e parë kam për situatën trafik, po jo për veprimet e policisë, se besoj që Kosova është vendi ku nashta ju vetë na janë, po ndoshta në Evropë ka më shumë tip policë në rrugë. Po mendoj që situata në trafik nuk rregullohet me policë, po është situata që duhet përfshirje, gjithë përfshirje edhe të resorëve tjera, edhe Ministrisë së Arsimit, edhe të Infrastrukturës së kështu me radhë. Dhe mendoj që vetëm me prezencë policore dhe me veprime policore ne s'kemi me arritë. Dhe kjo çështje ka vite që është diskutuar, nuk është çështje e re, po për shkak të zhvillimit të vendit situata po shkon gjithmonë duke u komplikuar trafik, po kemi viktima më shumë, po kemi aksidente më shumë. Po jo të në gjithë to, se dhe masa dhe mujtë e verës kërë në vinë bashkëdhetarët, po që realisht, unë mendoj që spakut mendime e mështë që ne duhet bëjnë shumë pak, shumë, më shumë, edhe në kuadrë të edukimit të në fillore dhe të mesëm, e si dhe mas Ministria Infrastrukturës në vazhdimësi që nga pavërësia e kënej me mendoj që si ka arrit objektivat që shëtë është me arrit, endes kemi radar statik në autostrada, në për rruga që du të mbëllohen me polic. Autoshkollat se autoshkolla, realisht, mendoj që ne mësat një sitarë Kosovës e merë patent shofirin pare letë, mendoj që du të ketë një qasi shumë strikte, s'pa këtë mendimi e mundet të ka bëj, numri orve që realisht, ata që gjësojnë patent shofirin
numërove që bëna ato shkolla mendoj që është shumë i ulët, shumë i bukur 20 në zonë kapoj. Dhe së të mos ne që kemi marrë patentë shoferin merët i dim që ka qenë mjaft vështirë të arrish atë nivelin për me marrë patentë shoferin, edhe pse patentë shoferi është e drejtë që i takojnë gjithkohaj, po mendoj që duhet të forcojmë këto jungët dhe po ashtu ministres puna e kontrollave teknike. Ne gjithë jemi pozec, gjithë regjistrojmë për çdo vit veturat, po spaku tun s'kam dëgjuar që gjatë kontrollës teknike ta marrësh një informim prej aty në zyrtarëve aty se çka ka vetura keq. E që në kontrolë teknike, kalan atë, pa tregu fare se çka ka keq. Unë mendoj që janë shumë faktor, po pyetjen kisha me bon, a ka ndonjë iniciativë që nga në këtë rast nga ministria ju, sepse e di që kompetente më shumë është ministria e infrastrukturës, që këto gjëra të bëhen sa më strikte dhe të kemi një situatë në përmesim, situatës trafikse më të vërtetë kemi keq. Kjo është e përkat trafikut. Pra po hem, pa ulshuar të dojë teknikët punës policisë, ata mishë me qitë këtë policinë rrugë, se s'kanë shka bojnë një shka tjetër. Pyetja e dytë, që prapë, realisht, është qështja e vrasjeve që përna ndodhen, që në sështë punë policore, sështë punë thjeshtë e reagimit policor, po ma shumë një edukimin qytetarë, që realisht, po kemi vrasje, sidomos kemi pasë si vjetë, po edhe vitet e kaluar anë vazhdimësi, e vitë, po numri po në rritët. Ne kemi pas një fushatë mjaftë mirë, menoj, sa i përkes dhurnës familje, po na mungon kjo çështja e vetvrasjeve dhe çështja ndaj vrasjeve që realisht si shoqëri jemi tu përjetu situata mjaft ndërlikune, po prapë po them nuk është vetëm punë e Ministrisë së Brendshme, po një çështje pak më ndryshe e ndoshta edhe gjitha institucioneve që i kemi. A me vazhdo, po ma vëmë që të bërë për juve? Jo, nuk po problem. Okej. Po, i kam disa po. E kemi pas këtë po në raport të poshtë që i duke nxjerr disa akte në ligjorin lidhe me ligjin për zyrtar publik dhe ligjin për pagën e zonë kampaj. A janë duke bërë në pajtim me konkluzionet që ndalë, ose me vendimin që ka dalë nga gjykata kushtetuese në lidhe me këto ligje, dhe kur pritet që kjo legjislacion sekondar të kompletohet. Dhe pastaj kam disa çështje, s'pari për referohem pyetjes që boni kryetarin lidhe me protestat që i kam pas policia Kosovës dhe përgjithë që edhe kjo. Mendoj që më mërë që gjithë gjerë janë protestin edhe s'ka diskutema është që është e drejtave të policisë, por nuk lënë të grejpën dhe mirë që s'ka ndohet grejpë. Nuk është mirë mi pas presë kur protestojnë, por është e drejtë e tyne dhe s'mun të jemi asgjë më shumë. Mirë po janë disa çështje ministre që realisht janë më shumë për drejtorin e policisë dorë zamër se ata kanë prokurimin e kanë këto që ndoshta janë dom, jo që ndoshta janë dom as nga ministria e brendshme, po ka qenë një citat mjaft e rënd në lidhje me pajisjet, në lidhje me veturat, në lidhje me disa gjëra të tjera me fotokopjet që policia ashtu pas probleme me OSHP-n dhe me qenë se kanë operatorë drejt ankese. Po disa të tjera që për mua janë pa kuptim, për shembull, çështja e mungesës së sprejve, edhe çështja kur ka qenë problemi i djelekve antiplom, mendoj që policia ka të drejtë ta shfrytëzojë atë rregulloren e qeverisë që është për pajisje, që dhe mështë këto që institucionet tjera nuk i kanë, sprejt dhe antiplomet mund t'i blenë me atë me negocim që është, dhe mendoj që është dashur me një procedurë pak më shpejtune, me shfrytëzua të drejtë, me anashkaluat lirin që është për ligjin e prokurimit, ndërsa çështje tjera, me të vërtetë është shpesh bë problem. Ka qenë problem, është problem, do të jetë problem, po mendoj që shteti si shtet nuk duhet me mbi të pengë, duhet me bënë reformë diçka se nuk shkon. Policit, ti ndesh banën departament, ndesh banën divizion, aty vin pajisit. Unë kam qenë një prej policëve që realisht kam filluar si policë dhe më vani kam përfunduar diçka tjetër, po s'mësh me spjegu, për shembull, që valla OSHP-ja ka kthyr. Në mëndër që është pengesë, jo vetëm e misis branshë, është pengesë e krejt shtetit. Tare unë nuk jam ekspert i fushës prokurimit, asë ekonomisë, po mendoj që diçka duhet moment që ta të kemë një modus që të veprohet më shpejt dhe më letë. Tash, ne kemi po që bukurin specializu edhe këto kompani të cilat e humbin dhe janë pa përgjeshme, dhe janë specializu të bëjnë ankesat të ndryshme, shpesher duke gjithë lidhje të ndryshme, qoftë edhe jo formale në zyrtarët që punojnë në SHP dhe ata ekspertët që punojnë atje, dhe janë pengesat institucioneve sidomos sigurisë. Me gjithë respektin për institucionet tjera,
Po kur flasim për ushtri dhe për polici dhe për AKI, besoj që është çështje sidomos në kohën kur po jetojmë, duhet të ndryshoj radikalisht. Pra po them, kërë një vjerë arsimi është në pushem dhe edhe në sekundohet do një projekt për njësitë arsimit nuk është punë mëllë, edhe përse qdo sen është shumë ndishme, po kur ke problemet sigurisë të cilat janë shumë teksune, mendoj që duhet gjithë një zi dhe duhet reaguat si shtetë. Sa i përket qështjes e kompenzimeve, e tha se jenë pagu ma shumë se korë, në fakt, për qëtë Kosovës për punë një ashtarori paguen që nga viti 2018, e tutje, s'po shu kina për nuk bashkë dhe po ashtu e në paguar edhe në gjithë koronës ku ka qenë një angazhem maksimali për gjithë Kosovës, mirë po ankesat që kanë bëjnë edhe sindikata e policisë që i ku morë këto, disa për i tyre janë ankesa që besoj që qëndrojnë dhe duhet qëndrojnë, dhe shtësë mund të them për gjitha, me qenë sa disa janë ko gjithë komplikume dhe kërkujnë edhe ligjit që atë janë dolin edhe jashtë kompetencës me njësikës branqme, po qështja e rrezikshmërisë është qështje e ndishme, dhe rrezikshmëria nuk kuptohet vetëm qështje e veriut. Rrezikshmëria për punën e policit ka të baj për uniformën, rrezikun e policit që realisht e ka që nga momenti kur den nga shtëpia e deri në momenti kur kthehet në shtëpi, kur do që i kryjnë. Ju thatë më herët që është e vërtet, që shumica e njerëzve të cilët janë vronë kryet detyrës, policëve janë të patrollës, dhe për mua, polici më rrezikun, edhe kur kam qenë polici e kam thonë vazhdimisht, po them nësat, është polici që punon në patrull. Natyra e punës së njësive speciale tjetër, po ta reagojnë në mos, janë me 20 vjet, 30 vjet, 40 vjet, hetuosit po ashtu shkojnë së bashku me njësi speciale në qështën e kur kanë të bëjnë me bastise për marrëstime në nivellit lartë, mirë po në më mëjë madhe policëve është patrull dhe ata në 2 natës, 3 natës, nuk e dinë se kush i kretë, as kush i vjenë, mendoj që tëtë me ndohet që si do mas për policët e patrullës të ketë një kujdes mjaft madhë, po dhe është bënë faktit që për shumica absolute e dëvrarëve në krytë e tyres janë policët e patrullës. Pa doshur tash, një të koti kërkesa i kanë edhe zjarë fiksit. Shumicën e rrezikshmëria, këto, i pa atje, s'po këtë kontakte që i këmë po, së ku gjithë të potet që i kontaktojnë institucionet, është mosha shumë e vjetër e rezervë fiksve, po mbi gjitha aspekte ligjore. Ne kemi pas institut, po tash nuk di ku ka me të ministrë qështja e ligjit për Amel, ose më ka i, po nuk i di. Realisht, kjo dualizmin mes komunave dhe ministrisë, sa i përket zjarë fikse, mendoj që s'po këtë mendimi e mëmën, nga bëjë është do t'jekët, ose t'kalojnë në ministri, ose t'kalojnë në komuna, po mendimi e më personaj që t'kalojnë në ministri, përshka këtë tajnimit të njejt, tajtimit të njejt të tyre, unë ku morvesh të ditë që në kodrë të komunave, ati ku ka odhejtë sa ndrimit që janë zjarë fikse, koeficienti që kanë rëgëllu halë dhe është 5 për gjithë, edhe pse është para po në kodrë të kanëgramet 5.2, 5.5 në vazhdimësi, po si pas pasaj që i kom kontaktu, dhe mënë kanë metë të njejta këtu. Dhe nëse njëri e kry një funksion menagjus, normalisht që do të ketë koeficientin. Po kjo ka metë tash më duke më shirën e komunave nëse s'ga poj, e që s'do dojtë ishte. Po ashtu, arrova të rosti i shumë që kolegu Dugolli pat me aktakuza me rastin e Banjskës, unë mendoj që për shkak të situatës që është shumë sensitive, për me i trasës që ka qenë shumë indishëm, për shkak të opinionit që është i ketë botës, që veç i Kosovës, për i ketë botës në të, tash nuk i di se s'kam dojnë informatë si ku janë prokuroria, po mendoj që koha nuk është përnësi sa, unë mendoj që do të kemi përse cilin rast veç e veç, përse cilin individ që ka morë pjesë të vetë e vetë dëshmi, të cilat nuk mund të merëcoj asë një gjykatë. Mendoj, ata janë qëtë kriminerë, ata janë terrorist, dhe mendoj që nuk duhet gutëm me bo akt akuzë pas taj me në dështu në gjykatë, e di që policia i ka mbjellë gjitha dëshmit në vazhdimësi, ka bo bastisi, ka që dëshmitëria, por në mendoj, prapë, mendim janë, që këto duhet prokuroria edhe tjetë shumë energjike, edhe të punoj shumë, pa duhet akt akuzat të bëj me të vërtet akt akuzat me fakte, me emën dhe mbjemën, edhe pësë është një afshtirë, e kuptoj, edhe pësë shumë emën atë është kantor publik, po është një rast që me të vërtet ne nuk uzojmë dështojmë nasë edhe në individin e vetë. Kaqë, më njësës nështë e të provo pak, po. Po,
jemi një institucion që duhet të ofroj siguri. Pa tjetër që i shërbejm drejtësis, që i bie që edhe bashkëpunuj me organet e drejtësis, po mbi të gjitha duhet par aspektin e sigurisë. Prej aspektit të institucionëve të sigurisë, nuk po flas vetëm për policinë e Kosovës, për shkak se lirisht mund të themi që kemi në bazë djenis time, bashkëpunimin më të mirë do njëherë midis policisë Kosovës dhe AKI-së. Jo vetëm në aspektin e bashkëpunimit gusht, po dhe të dinamikës e bashkëpunimeve. Unë jam i bindun që tashtëmë ka dëshmi mëse të mjaftueshme që të ngritet akt akuzë ndaj këtyre terroristëve. Përveç punës profesionale të policisë Kosovës, si që të popli të rimit i prinë dhe fati, na kena pas fatë. Kemi incizimin e trajnimit të këti grupit terrorisk në Pasulianske Livade, thellë në brëndësit Sërbisë, që këto me qëllim as shërbimet matë forta botërore nuk ishin mujtë me mri. Kemi incizimet e përgaditjes tyre, kemi incizimet e angazhimit tyre, kemi incizimin e vetë betejes, kemi identifikimin shumicës e pjesëmarrësve një për një, kemi të kalumen e tyre, kemi angazhimin e tyre në rastet e tjera, përshka mos të harojmë se ky grup, apo një pjesë e madhe këti grupi terrorist ka qenë angazhuar në veprimtari kriminale dhe majaret. Tasht, kur ka qenë rasti i sulmit me bombë në Komisionin Komunal Zgjedhor, e ku policia Kosovës me të drejtë ka arrestu një ish zyrtar policor pantiq për pjesëmarrjen në kësulm, ka qenë befasi, lirimi me arrest shtëpiak. Të një akuzuarit për veprimtari terroriste. Do të ishte me të vërtet interesante për studiusit, për kërkusit me gjithë rastet të ngjajshme ku dikush akuzohet për terrorizëm e lirohet në arrest shtëpiak. Në qovë se kërkohet prej policisë të Kosovës, provat të cilat nuk janë askund në praktikën botërore, atër edhe policia Kosovës mund të mos i ketë, po flasë edhe AKI-a dhe institucionet tjera. Por, në bazë të gjitha praktikave të shteteve demokratike, shteteve ligjore, ne kemi dëshmit mjaftueshme për të procedu me rastin. Fundit, parandalimi më i mirë që mos të nëndodhin sulmet këtila, është përndjekja atyre të cilët kanë qenë pjesëmarrës në këtë sulm. Ne kemi praktika tjera të cilat në kanë dëmtu. Përshëm kemi rastin e tre policëve të kidnapuar brenda në teritorin e Republikës Kosovës. Po të kish pasë reagim tjetër të gjithë akterve lidhur me këtë kidnapim, unë besoj se edhe terroristët, po edhe vetë Serbia do të ishte shumë e rezervuar për të vazhdu me sulmen ndaj Kosovës. Por vonesat tona, toleranca nga dikush tjetër, i ka trimrua ata me orderit e rasti i Banskës. Po, ne mund të pajtojme që kjo dhe mund tjetë rasti fundit. Prej Serbisë, pritët gjithë shka, ata asë nuk kanë ndru politikisht, po asë me veprimet e tyre. Prandaj, është shumë rëndësi që si mas preventive të ndërmiren gjitha hapat e nevojshme që këta terrorist të vijen para drejtësisë. Prandaj edhe po them, nuk është se kemi shumë kohë, nuk i kemi
ne kemi dëshmi, kemi suksese, por nuk e kemi kohën e pa fundme që me shku deri në perfekcion të cilin asni agjencioni sigurisë në botë nuk e ka pasë. Në qofë se dikush dëshiron apo ka vullnet me i liru kriminelet, pavarësisht dëshmive të policisë, aty pastaj po thiremi në pushtetet të ndarë. Trafiku. Tashtë më në kuvend jo keni votu ligjin për sigurinë në trafik, me që ka ndodhë në ndryshim, jashtë zakonisht i rëndësishëm, mu në fushën cëllën ju e potencut. Përgjësia për shkeljet është barë tek pronari i automjetit. Me ligjën e vjetër ka qenë pëthuj se pa mëshme që na të përdorim radar e kamera elektronike për të ndëshku shkelësit. Unë kam pa vetë në përvendet të ndryshme, ku shkeljet realisht sankcionohen drejt për drejt, pa taku fare shoferin. Qoftë edhe në e-mail i shkon dënimi për shkeljet që i ka bërë. Ne pashtu kemi edhe 5 vetura smart, të cilat s'kemi mujtë me i vendosë në funksion të plot, mu përshka këtë kësaj, këti ndryshimit, ligjor që fatmirësisht tashtë ka ndodhë. Unë besoj se shumë shpejt kena me fillu bashkë me Ministrinë Infrastrukturës, me punu në drejtim të vendosjes radarve edhe kamerave, që kanë me bëjë identifikimin e gjitha lloj shkeljeve. Mund të themi se kemi arrit një rezultat të jashtëzakonshëm në zvoglimin e numrit të veturave të paregjistruara. Fatkeqësisht kjo nuk po mjafton për kartonin e gjelbër, se kjo ka qenë si një nga kërkesat për kartonin e gjelbër, po nuk po mjafton është edhe vetë antarësimi i Kosovës në Kombet Bashkume si kërkesë. Por, unë besoj se pa tjetër në bashkëpunim me Ministrinë Infrastrukturës do të shofim rezultate së shpejti. Unë pashtu jam për të rritur ndëshkimet për shkeljet. Është bën një lëshim ku është shkëput pagesa prej regjistrimit veturav, a i lëshim është duke u te i kalutash, do t'i këthemi praktikës së vjetër, për unë jam për ashpërsim të dënimeve, sidomos përdorimit të telefonit gjatë vëzitjes, me qenë se kjo është njëri ndërshkaktar të kryesor të aksidenteve, por pa tjetër edhe vëzitjes në ndikim të alkoholit apo substancave narkotike, e shkeljeve të tjera të cilat kanë sill numër të madh të aksidenteve, që dorën në zamën nuk është se dalojnë shumë prej viteve të maherëshme. Kemi vetura më të shpejta cilat nuk i përgjigjen infrastrukturës, apo nuk i përgjigjen vozitjes me cilat vozitësit e pa përgjithshëm i bëjnë. Në qëpë se kemi një shofer që nget veturën në një rrugë magistrale 200 orë, 200 km në orë, atëherë nuk ka shkencë që të thëtë se nuk do të ndodhë aksidenti. Në më tonë është pastër pa përgjithsie e shoferit. Tek vrasjet, unë mendoj që policia Kosovës ka rritë sukseset e jashtëzakonshme në zbulu shmëri, se një ndër njërat më të mira për parandalimin e vrasjev. Tashtë po pajtona plësësht që kjo është një brengë gjithë shëqërisë, gjithë shëqëria duhet punoj që ti te i kaloj situatat që në sjelin në vrasje e në vetë vrasje, nuk është vetëm e policisë, por policia kur është tek zbulishmëria, tek arestimi, tek gjetja provave për cilë drejtësi, është regu shumë e sukseshme.
a në vitin 2021-2022 më suksesshme se gjitha policitë tjera. Kemi 100% zbulueshmëri të vrasjeve. Nuk ndodh. Në shumicën e vendeve kjo është e paraqitshme. Në vitin 2023 kemi 5 vrasje, të cilat janë në proces. Hetimet që do të thotë se un jam i bindur që pjesa më e madhe e tyre nëse jo të gjitha do të zbulohen. Tek prokurimi, po, policia Kosovës, publiku duhet të di se policia Kosovës ka prokurimin e saj, bën gjitha procedurat e prokurimit, pa tjetër që është nën mbikëqyrje të Ministrisë Punëve të Brendshme. Shumë shpesh Ministria Punëve të Brendshme merr barën e fajit edhe nëse nuk i takon. Nuk ka mankesë në te, po kjo është realiteti. Me gjitha te, është detyre imja që të siguroj efikasitet të punës se cilit segment të policisë Kosovës dhe agjensive tjera. Prandaj nuk po iki përgjësisë, unë mund lirisht të them se për nga furnizimi, ne jemi më mirë se çdo herë tjetër. Në policinë e Kosovës, investimet kapitale janë rritë, në procedurat janë përshpejtu, janë profesionalizu, kemi shfrytzu edhe blerjet e negociuara. Blerja fundit, për herë të parë, është blerje shtetë më shtetë, gjë që ka sjell për shpejtime të procedurave, po edhe çmime jashtëzakonisht më të arsyeshme. Me kroacin. Edhe do të vazhdojmë këtë lloj praktike çdo herë kur kjo është e mundshme, por edhe e lëvërdëshme për shtetin e Kosovës. Falë se shumë e tashtë mësë. Apo, qështja AMS, tashtë më ne jemi duke kalune për reform të këti institucioni, por edhe plëtsim të kuadrit ligjor. Unë ju përmenda strategjin, tashtë më edhe për ligjin për mbrojtjen nga zjarri dhe fatkeqësi tjera, po ashtu. Edhe ligji për AMS do tjetë para jush në 6 mujorën e parë. Unë vizioni im për këtë problematikë cilën e përmendët është i qartë, përputhët me atë që parë thatë ju, që do të ketë një kategori të zjarë fiksve dhe do tjenë nën nivelin qëndëror, pa tjetër që do të ketë bashkëpunim të ngushtë me nivelin lokal, përshka këtë nevojave të tyre për të marë shërbime nga Agencia për Menaxhimin e Emergjencave, por do të menaxhohen, do të paguhen nga nivelli qëndëror. Kjo do të sjellë një menaxhim më efikas, më të drejtë për ta, por edhe përmirësim të rezultateve në këtë fush. Më falë nëse kam haru dhe në se... Në fakt, Minister, se për e të vrasjeve, jo dhatë absolutisht pëjtojmë që policia Kosovës është shumë efikase në zbulim, por nuk e po të qoshtin të reagimi policor, po të në ka bosit dukuri, fatkecisht, jo vetëm në Kosovë, por në ka shtypi që korezojmë, shumë vrasje makarë bërë mendëm familje ndodhin si pasoje bashkëtarëve të arë në Gjermani, në Zvicër, që realisht po kemi rasti kur burri e vretë kruën e vretë edhe fëmijën. Dhe unë kam qasin e kam pak ma jashtë aksoj reagimit policor, se që kam e bon na si shoqni, ju po shteti, pa si shoqni, pozitë, opozitë, gjithë shka jem, që këtë fenomen me ullë sa ma shumë. Se nëse dikush mund më në akuzumë në Kosovë, njerës që jetojnë në Gjermani, po që janë shqiptarë, që janë Kosovarë, dhe në ndodhin rastet që realisht kutinizojmë dhe në turpnojmë, se njema që të merrojmë i prej rastet që ka ndodhë. Pa është një fenomen që është këju, që na me të vërtetë si shëshmi do të me e trajtu. Qashtja e
edhe një çështje tjetër se harrova, te çështja e pogave, dikun 600 persone në stafin civil kanë zbogëlim pogë, me një gjeneri për pogat. Stafin civil policinë në Kosovë, se kanë fjole. Spoku qështu i kam informat atë anë. Jo, ko. Po tash po, o mirë, po tash, mirë. E kam dhe pytën e fundit. Shumë në rrugë të Kosovës si me të po në vetura me dritat kaltra. Të pa autorizume. Ne i dim që me ligjin për kundervajtjet, vetori policisë e banë aprovimin e kërkesave që njerës kërkojnë me rotacion, me vëzitë të gjitha. Po kemi shumë. Vetë së diku po 4-5 që e di sigur, kërri që është në pasyre që zdo të me pasë. A ka ne plan për reagim që këtu më minimizu, që realisht ato bëjnë shkelja trafikut, se njerës të pa autorizum që përdorin alarm në rritën e kartër, bëjnë shkelja të mëllon trafik dhe shkaktojnë aksidentit të tjera. Në fakt. Për këtë qështë në standardizimit, mi thonë drejtën si jam ekspert, pa tjetër si jam ju adresu policisë Kosovës që ata me ndërmarë hapat e durën këto. Nuk e di, nuk e kam përshtypjen, unë e kam përshtypjen që përdorën më pak se kur, sëd, po është e vërtet përshka këse ka pas një manifestim qëndëror, por në përgjësi dritat rotative përdorën më pak se të ja fillu prej unë ullëtoj me vetur të policisë dhe policia Kosovës që më shoqërojnë kanë udhëzimin që vetëm në rastet nevojave shto reale, se për ndryshe dhe më thonë, egzistat, qërë, e kam parasysh, nuk ju kesh kuptuva, po du me portretizu tendencën tonë që me minimizu përdorimin e këtyre dritave. Tek vrasjet, absolutisht është shoqërore. Duhet të punojnë gjitha institucionet, por jo vetëm institucionet, gjitha segmentet e shoqërisë. Por unë duhet të përmend një gjë që besoj se duhet në vazhdimësi të përmendet. Mungesa e dënimeve efektive për armbajtje pa leje. Në njën nga rastet e fundit, kur kishte konflikt me armë, bazë të dhënave që ishin publike, u kuptu se një nga kriminellët 5 herë ishte zonë nga policia e Kosovës, 5 herë në rastet të ndryshme, duke bartë armë pa leje. Nuk po flasim posedim. Ju jeni ekspert, e dini dalimin, por qytetari nuk e din. Në më thonë, posedim është kur ti ke një armë të shpia. Armbajtje pa leje është kur ti bartë armën me vetë. Një kriminell është zënë 5 herë, edhe asë një herë nuk ka marë dënim efektiv. Policia po krymë punën, do më thonë, 5 herë ka arrestu, 5 herë ka zënë arma ti, arma i është konfisku, gjykata nuk e ka dënu. Mendoj se si institucionet duhet të apelojmë që kjo mos të ndodhë, ose dje ka qenë një rast ku realisht për një person zihet me armë pa leje, sulmon policin, kurse ai lirohet në procedurë të rregullt. Në tankohen prapë gjykatat se po përzina në kompetencat tuaja. Po mu që kjo e logjikshme nuk më duket. Dikush mund të bëj 100% nëse hallka tjera shkputen, nuk ka zinxhir. Atër, përshëndetje, faleminderit, kryetar për fjallën. Unë i kam dy pyetje, të themi më shumë të përgjithsume. E para, ka të bëj me kidnapimin e policëve. Ka pas zëra të ndryshëm, por më të theksuara prej Serbisë,
që kidnapimi i policëve ka ndodhur në territorin e Serbisë. Për atë po e kërkoj, domethënë që edhe një herë këtu në komision më na tregu pra si ngjarje për me i heq të gjitha dilemat. Dhe kjo vjen edhe si pasojë reagimit dëvobekt ose të mos reagimit fare të këforit edhe të uleksit në atë kohë. E dyta, më interesën për policët e burgosur, a ka pas keq trajtime ndaj tyre ku do ku ata janë mbajtur në ato burqe. Pra një prezentim të këti rafshi do më thonë të pyqesime. Edhe dyta, mu më interesën që me njëherë pas rastit të Bajskës, ju si minister i mbranqë, qëfar parashehni pra, cilat si pasjush janë rreziqet prej Serbisë, në të ardhën qëfar metoda do të përdorin, normalisht ne e dim që ata janë duke bërë para përgatitjet e tyre, si dhe për sulmet eventuale. Edhe e fundit, me qenë se folje, po nuk folje para mikrofonit, po e tha me zë jashtë mikrofonit, të në dëshiroj me e thonë edhe në mikrofon, për me evitu çdo far keq kuptime. Kolegu Qalaj të pyti, tha, a ka zbritje të pagave të shërbyze civil në policinë e Kosovës? Dhe ju e dhatë një përgjigje, ju thati jo, dhe kjo thot, është edhe me akt vendim të gjykatës kushtetuse. Faleminderit. Tek pyetja e parë, kidnapimi i tre policëve, të rezultatëve policor, a jo vetëm persona takon ne, për përsa i takon gjitha dëshmive të mbledhura, nuk ka kur farë diskutimi, e lema dyshimi, që ky kidnapim ka ndodhë 970 metra në brendi të teritorit të Republikës Kosovës. A, me thjeshtu edhe më shumë. Unë përmenda bllokimin e rrugëve ilegale që kanë qenë apo që kanë qenë mes Serbisë dhe Kosovës, e të cilat tashmë janë 26 që e kemi bllokuar. Më herët, përmes këtyre rrugëve, kështë bë kontrabandimi me maune, me vetura, me gjitha mjetet e disponushme nga kontrabandistët, qoftë prej Serbisë në Kosovë, qoftë prej Kosovës në Serbi. Se ka pas kontrabandim edhe në drejtimin tjetër, për shkak të migrantëve ilegal. Ne në rrugën apo në zonën ku ka ndodhur kidnapimi, kemi bërë dy gropa të mëdha në vetë rrugën e asfaltuar. Ajo rrugë për para shfrytzu për kontraband, ne e kemi prishat rrugë në dy vende të ndryshme, përshkak se në prishin e parë ajo rrugë është riparu nga grupet kriminale, gjithë mund mbështetur nga Serbia, me makineri profesionale, ne kemi bërë prap prishin e saj rrugë, dhe kemi vendos patrull statike 24 orëshe për rreth një vit. Do të thotë policia Kosovës në pikën ku këta tre zyrtar policor janë kidnapuar ka qenë duke qëndru një vit. Dhe nuk ka pas as patrullim të rastësishëm, as nuk ka pas lëvizje të patrullës. Patrulla ka qenë në pikë statike,
gjatë orarit të punës, duke shfrytzuar kohën për të ngrënë. Edhe aty është zgjedh momenti, siç duket, njësitë të serbe kanë vëzhguar policinë tonë, dhe është gjatë momenti që ata të rrethohen dhe të kidnapohen. Kjo ka qenë konfirmuar edhe nga jo zyrtarisht edhe nga pjestarët këforit në vendin e ngjarjes. Pastaj për arsye politike, segmentit caktuara, komandanti këforit ka vendosë që mos tjeti drejt për drejt, në thonë shkurt. Po në thash për arsye politike, thashti ajo është çështje që ata do të ma detajisht. Po flas ish komandanti këforit. Por se s'ka kurfar dyshimi, s'ka kurfar dyshimi që kidnapimi ka ndodhur. E këtu lidhemi pastaj edhe me një deklaratë apo një bisedë që e patëm më herët, lidhur me dëshmitë, lidhur me ngritjen e akt akuzave, lidhje me raportet të institucioneve, qoftë policisë, prokurorisë, apo edhe veprimeve të gjykatave. Ende ka faktor që thonë të presim rezultatin e hetimeve. S'kemi qka të hetojmë, dhjetë qartë, asdi që farë ka ndodhë. Por kjo shfrytëzohet politikisht që të kursihet Serbia nga ndëshkimet që do duhet të ndodhnin. Me rastin e kidnapimit të tre zyrtarëve policor, shteti Serbis, jo Milan Radojqic, jo terrorist të tjerë, po struktura zyrtare të shtetit të Serbis kanë bërë agresion në teritorin e Republikës e Kosovës. Edhe përgjithsia, si për rastin e parë, si për rastin e dytë, është e Serbisë, edhe ndëshkime duhet jenë drastike për Serbinë. Përshka këtë rrethonave, ka hezitime, por kjo është e vërteta. A kanë qenë të, po në momentet e para, pa tjetër që ata kanë qenë subjekt dhunës, përshka këtë këta vullnetarisht nuk kanë shku, por pastaj kanë qenë subjekt dhunës psikologjike. Por nuk kam informat që kanë qenë subjekt të dhunës fizike në qendrat e mbajtjes. Përse të konsulmeve tashme, pa tjetër që përderisa nuk kanë ndrim, jo vetëm të pushteteve, po dhe të mentalitetit qeverisës në Serbi, është e pritshme që Serbia të vazhdoj me këto lloj praktikash. Shpesh po harrojmë, e ndoshta është mirë të ritheksohet, që Serbia përmes elementeve kriminale të saj këtu, ka sulmu me bombë KKZ-n. Në thonë, institucionin i cili si organizon zgjidhjet e lira, si një nga shtyllat e demokracisë. Ka sulmu mediat, ka sulmu këforin, ka sulmu institucionet, qoftë si godina, qoftë si vetura, qoftë edhe drejt për drejt pjestarë tonë deri në vrasje. Ka organizu sulme terroriste dhe nuk është asnjë befasi për ne që ajo të vazhdoj me sulme. Policia Kosovës, por jo vetëm, edhe pjesë tjera të mekanizmave të sigurisë, janë duke punuar në vazhdimësi që të ngrisin kapacitetet, të perfekcionojnë vetë vetën, dhe tjenë të gatshme me ju përgjigjë. Qëfar do lloj sfide apo plani që Serbia mendon të realizojë në territorin e Republikës Kosovës?
me faili, këshër mujshë me rrëthu pak se jesim gjithë në të nëshëm. Hajtë në fel. Rështë e këshëm posë gjysimën e Rashidit, së fulli. Përshëndetje, Ministrë, faleminderit për gjithë të informacione. Edhe, unë i kam një tri pyetje. Edhe e para është, Ministrë, u folë shumë për akt akuza që është doshtë bëhen pa dilem. Por unë po flasë pak për ndjekjet e kriminelve, ku ne e dim se kanë qenë disa organizata terroriste, si që është Severna Brigada, Arojit e Urës dhe plët tjera, me emën apo edhe pa emën, ministra me ndonë që janë duke ndjeku nga prokuria të gjitha, ata që kanë marrë pjesë në Banjsko, edhe ata që kanë marrë pjesë në sulme të ndryshme kriminale terroriste brenda veriut me vitet e tëra nga prokuria e shtetit. Pra, përveç atyre të cilët kanë bërë direkt atak, kemi pas e ato që të vogla ku kanë sulmu policinë me vitet e tëra. E dyta, Minister, për gjendje në stacionet policore, gjatë vitit 2024 e më tutje, Minister, a do të ketë mundësi që shumë pajisja apo edhe renovime, ndërtimet e stacionet policore të bëmë përshak se i dim në situatën gjendje në rëndë të cilën e kemi të rashëgu me vitet e tëra, sepse janë në për kontejner, apo edhe në do një ndërtimi vjetër të kohës e komunizmit. Po ashtu për gjafiksit e thatë që do të kalojnë në nivel qëndror, edhe unë kam bisedu sepse me ta jam përthuj që tërkohë në kontakt dhe jam marrë me këtë qështje. Am dëni që do të ketë reforma edhe në aspektin e njerëzve që menagjojnë nga poshtë deri lartë brenda AMAES, por edhe brenda gjafiksve, sepse më shumeren me gjafiks të cilë dalin fotografi me ty e jo me qështet me problemet e cilat menagjmenti i Prishtinës dhe AMAES, dhe në fund të përmenën edhe kolegët, ambasadët e huja i kanë thënë që të kenë kujdes më shkojnë në verima qytetarë të shtetas të huaj, sepse mund pritet edhe një sulm tjetër terrorist për masave që se dim, por mund në thënë ju, dheri aqë sa ju lejohet. Falënderit. Prajmë dirë shumë. Një prej shtysave për grupet kriminale që me vazhdu me veprimtarin e tyre kriminale në veri, ka qenë pandushkëshmëria. Dhe tëtë për rrëth dy dekada ata kanë qenë bi ligjen. Realisht kanë qenë edhe vetë ligje. Kjo situatë kanë ndryshu tashmë, por fatkeqësisht ende nuk kemi mritë se në situatën cilën na do të dëshironim, lidhje me, jo për ndjekjen, po lidhje me ndëshkimin. Përsa i takon për ndjekjes e tyre, Policia Kosovës bashkë me Agjencinë Kosovare të Inteligjencës ka qenë jashtëzakonisht e suksesshme. Edhe si rjedhoje kësaj kemi qetësi brenda për brenda territorit të katër komunave, po jo vetëm. Kur po flasim për kriminel të cilët kanë përfitu nga situata e paligjshmërisë në katër komunat në veri, nuk po flasim vetëm për kriminel të asaj zona, apo vetëm për kriminel sërb. Po flasim për një numër pak më të madhë të kriminelve. Ti kështë për këtë e kisha? Po, qartë është. Për këtë e kisha? Ju për këtë bajnë së? Qartë. Për më shumë se dy dekada, veriu i Kosovës ka qenë plagë e hapur përsa i takon sundimit të ligjit, edhe ka qenë një vrim pa fund për bugjetin e Republikës Kosovës dhe pa mundësin që realisht të inkasohen më shumë të hyra në bugjetin e Republikës Kosovës. Unë përgëzoj doganat e Kosovës dhe atë kënë për rritjen e efikacitetit,
por mos të harrojmë se si shtim i të ordrave në buxhetin e Kosovës nga jashtë është rezultati i mbylljes së kontrabandës në veri, s'po theme gjitha, po në pjesë të madhe kjo qëndron. Çka në të kaluamën atëherë? Edhe unë besoj se është detyrë e jo vetëm policisë, po prokurorisë, gjykatave që të mirën me këtë. Fatkeqësisht ka raste kur këto tashmë janë amnistu, ose janë hapë, janë mbyllë raste. Unë përmenda rastin kur një kriminal është zënë 5 herë me armbajtje pa leje, nuk po flasë për në veri, por ka kriminal të cilët kanë vepru në veri, qoftë shqiptar, qoftë serb, që kanë në dosjet e tyre 30, 40, 50 raste, përfshi edhe sulme ndaj policisë të Kosovës. A ka këta kriminal, falë ministrë për ndërhyj, që kanë qenë lidhur direkt shqiptar me Radojqicin? A ka edhe shqiptar për ndërhyj kësoj këti reti? A në qoftë se Radojqici është kreu, por edhe simboli kontrabandës atje, a i gjithat kontrabond nuk i ka bërë për 17% të teritorit, ose për, si të themi, 2% të populatës të Republikës Kosovës. Kontrabanda është bërë për të sjellë në jug. E në jug nuk ka mund Radojqiqi apo bondat e ti me i sjellë, me i distribu. Kanë qenë bonda multietnike, të përdori këtë gjuhën të cilën ne jemi mësuar në dëgju që më shumë se 2 dekada. Dhe në këtë mënyrë edhe duhet të përndiqen, sidomos nga prokuroria, por pastaj edhe të dënohen nga gjykatat. Po marrë një paralele, në rastin e Dardan Krivoqës, a i ka pas 135 shkelje. Të identifikuara, të proceduara nga policia Kosovës. Ma shumë policia Kosovës nuk ka mujtë me bo. Por ka qenë prokuroria e gjykatat që kanë toleru një kriminalit këtil deri në momentin kuraj edhe ka vra marihuanën. Rastet këtila ka. Andaj është tek prokuroria dhe tek gjykatat, pa tjetër që policia Kosovës, duke bërë mapping, si quhet, të gjitha grupeve kriminale, jo vetëm aktive, po edhe atyre të cilat kanë veprun të kalumën e kanë dëmtu jashtëzakonisht interesat e Republikës Kosovës. Tek çështja stacioneve policore, unë, mund të pajtohem se gjendja në për disa stacione policore nuk është ashtu si që duhet jetë. Duhet të jemi të vedishëm se institucionet e Kosovës, edhe vetë policia Kosovës, ka qenë në situata kër është dashtë të përzgjedh prioritetet. Në qëfë se ne kemi thënë se prioritet për ne është situata sigurisë në veri, duke theksuar veçanarisht integritetin teritorial dhe sovranitetin e institucioneve atje, pa tjetër që diçka në kam betë keshë në tjetër, edhe unë për këte kam bisedu haptas edhe me policinë e Kosovës, edhe ne kemi gjetë edhe mirë kuptimin në gjdo pjestarit policisë të Kosovës për këta. Një prej problemeve me cilat nga balafaqohemi është përmend këtu maret, është vendimet e OSHP-s, apo ankesat me e pa arsye të subjekteve ekonomike, të cilat kanë zvarit procesin. Mund të marim për shambull rastin e stacionit policor në kodrën e Trima. Pa i ne kemi nda bugjetin, ne kemi bërë planet e duhura, kemi kry gjitha detyra tona. Ajo të ashtë është duke u vënu cikl pas cikli në OSHP. Do të është jashta duarve tona. Kër është folë për ndrimet në OSHP,
ato ndryme, po flas në kuptimin e ligjit, ato ndryme duhet të kalojnë përmes jush. Megjithatë, ne kemi shtu buxhetin. Ne kemi shtu buxhetin për renovime dhe ndërtime të stacioneve të reja policore dhe për këtë, për ndërtime dhe renovime për policinë e Kosovës kemi planifiku 9.750.000 euro, ku nënkupton viti i parë do të jenë 3.250.000 euro për këtë. Nuk e dija u përgjigja në gjitha se. Po, edhe për zjarë fiksit. E dhatë, e dhatë. Antor, po. Faleminderit kryetar, përshëndetje për kolegët e mi, antarët komisionit, për ministrin dhe stafin e tij. Tash pak pa modesti, zoti ministër po bën dikon 14 vite që unë jam aktiv brenda Komisionit Sigurisë dhe mundë me thanë që jem bukur, kredibil dhe kompetent për çështjet për të cilat i po i drejtojmë. Shumë ministra kanë qenë këto në komision që kanë raportu, shumë drejtorët e policisë, dhe ka herë me krijohet për shtypja të rrisa për ju ndëgjë juve, që po e përjetoj atë efektin deja vu, a i thojnë ashtë. Do të që atë që po e thoni jo, e kam dëgjuar më herët. Por mos e merrni për kritikë. Do të thotë, çdo ministër që ka qenë këtu, apo e përbashkëta e gjithë juve, që keni qenë në këtë detyrë, është që jeni të përkushtuar me kry misionin, mandatin, edhe që po bëni ndryshimet mëdhaja brenda policisë, të cësë pastaj do i siguroj me kry mandatin. Nuk kam asë i dëshim, që ju e keni atë dëshirë. Por, për kundra asaj që e keni përkushtimin me bandë ndryshime që policia të jetë me një imazh sa më pozitiv, të ofroj siguri sa më të madhe për qytetarët e Kosovës e tjera. Prapë nga kontaktet e afërta, filluar nga policët që nga bëjnë ne kontrolin gjatë hyrës këtë në parlament, deri tek policët e trafikut, e shokim me që i kemi në detyrat e ndryshme, ne i marrim informatat se gjërat po ripërsëriten. Do thot janë të njëjtat probleme që kanë qenë edhe para 10 viteve. Ende takojmë policë të cilët janë në shërbim që nga gjenerata e parë, që nuk kanë asnjë zhvillim në karrierë, nuk kanë marrë grada. Ende takojmë policë që 6 vite nuk kanë qenë në ndonjë trajnim apo ndonjë avancim lidhe me profesionin e tyre. Kam taku polis që thotë për 6 vite nuk kam bërë qitje kondicionale. Takoj polis që thotë për 6 vite unë e kam të njëjtë në uniformë. Edhe uniformën e fundit e kam siguru nga bugjeti personal. Kër i vizitoj këto dyqanët që mirën me shitin e uniformave ushtarake, policore, aksesorve të ndryshme tjera, dhe kur i pyes kush janë klientët e juaj, thonë se kryesisht vijnë nga policia dhe FSK. Do thotë ende ka pjesëtarë të cilët me mjetet veta i sigurojnë pajisje të ndryshme për detyrat e tyre. Ende takoj apo kam njohuri për policë të cilët janë shumë të privilegjuar, që kanë kriju kapital, kanë edhe biznese të ndryshme,
deri tek policët të cilët bëjnë autostop në rrugë për të kthyer në shtëpi. Takoj policë të cilët mi tregojnë çizmet e ngrisura, edhe që tregojnë se me kilometra kanë hecë këmbë deri tek stacioni i autobusit. Besoj gjitha këto që unë po i tham i din edhe ju. Probleme me transport, probleme me pajisje, probleme me ambient të punës, ka njësi që janë të akomodume në hotele, ka njësi që vazhdojnë me punu në kontinjer. Do thot një diversitet i madhë. Edhe une nuk kam dyshim që ju mundohi me ja ngrit kvalitetin, me ja ngrit kushtet e punës e tjera tjera. Edhe e di që jeni shumë të sfidum me këto procedura administrative, birokratike e tjera tjera. Po ashtu jemi dëshmitar të paradokseve të ndryshme, kur ne përjetojmë humbje, do thot acaromi e pranojmë emocionet e larta, kur me policët ton abuzohet nga fshini ynë, nga Serbia, do thot me arrestimin e policëve e tjera tjera, edhe deri tek krenaria jonë kur policia performon mirë, si që ishte në rastin me 24 shtator. Por është interesante që ministrat hekin dorë nga ngjarjet të cilat ne nuk na pëlqejnë, edhe mburën me ngjarjet të cilat ne na bëjnë krenar. Edhe kjo është natyrshme, është njerëzore edhe e kuptueshme. Por kur ndodhin ngjarjet që ngrisin sensitivitetin e qytetarëve, jo vetëm qytetarëve të Kosovës, por edhe faktorit e ndërkombëtar, ne i harrojmë edhe ato detyrat esenciale të policisë, edhe i lajmë në margjinë, si që janë krimet ordinere, dhuna në familje, krimi organizuar, terrorizmi e tjera tjera. Tani, edhe une si krejt tjertë, jemi të interesuar pa dasht me hinë në detali, me i trajtu të gjitha çështjet që me vërtet nuk mjafton një raportim vjetor, do duhet shumë a shpesh ne me u taku, por për mu ka qenë shumë më rëndësi si është zhvillu komunikimi juaj me sindikatën, me të gjithë zyrtarët e policisë Kosovës, me udhëheqësit e njësive speciale, me rastin kur ato në radhazi protestuan para qeverisë në kërkimin e të drejtave të tyre. Edhe kjo çështje është pak shqetësuese për mu, edhe nga fakti, prapë pa modesti se vetë kam udhëheq me njësitë veçanta edhe kuptoj natyrën e punës së tyre, por e kuptoj edhe kërkesat të tyre. Kur flasim për operacionet e veçanta, do të thotë po flasim për njerëz të veçantë. Po flasim për njerëz të cilët me orë të tëra gjatë ditës i kalojnë në trajnime, ushtrime, ngarkesa me stres, ngarkesa psikofizike, ku një kohë të gjatë, ata më shumë e kalojnë brenda organizatës se sa në familje, ku kanë lëndime, ku kanë konfrontime ndryshme, ballafaqime me situata ndryshme, si ato simulative gjatë ushtrimeve, por edhe gjatë performancës të tyre në teren lidhe me ndonjë situatë. Po flasim këtu për njësinë speciale, e cila ka qenë përgjegjësia kryesore për menaxhimin e situatës në Panjsk. Po flasim për një njësi e cila duhet të jetë 24 orë në gatishmëri të lartë, të cilët thuhet se nuk kanë fare jetë private, edhe ata i kanë parashtru disa kërkesa për ju, edhe të cilët ju nuk i keni marrë në konsideratë.
të ardhurat e tyre vjetor, mujore, janë dikon pak mbi 600 euro. Zoti Ministre, ju e keni pagën e ministrit, ne kemi pagën e deputetëve dhe vetë dim sa është e vështirë për ne t'ja dalim mirë deri në fund të muajit. Para mendoni për një polic i cili i ka gjitha këto angazhime, gjitha këto strese, a mundet ai me 600 euro ti plotësoj të gjitha nevojat e ti individuale deri tek nevojat e familjes. Une nuk kam pyetje, por thjesht kam lutje për ju, për stafin e juj, që më të vërtet t'i merrni në konsiderat kërkesat e tyre. Janë kërkesat e arsyeshme, edhe janë kërkesa për cilat unë jemi bindur se ne kemi mundësi. Nuk jemi ne aq të varfër që mos i plotësojmë gjërat elementare për të cilat zyrtarët e policisë Kosovës kanë nevojë. Faleminderit. Faleminderit, të nderuar deputet. Përbesu në mundova me shënu në fillim se në formë pyetje, po pastaj sarita për shkak të llojit të diskutimit, ju that që unë po mundohem, është e vërtetë që unë po mundohem, po si të mos për çështën e policisë Kosovës, për shumë gjana jemi edhe ty a dalë. Unë nuk du të bëj analizë të ministrave para prak. Edhe pse edhe vetë kam qenë deputet, edhe vetë kam qenë aktiv, edhe i di shumë mirë qasjen e ministrave në raport me punën, me institucionet, me varësit e tyre. Edhe unë mund t'ju them lirisht se kjo qasje nuk është as pak e ngjashme. Për këtë janë të dëshmitar, jo vetëm zyrtar të policor, po edhe gjithë publiku. Prandaj nuk po më duket e drejt që mu thirën për vojnë e juje, pastaj pas tendencë me i barazu, apo me njëjtë su gjanat. Unë nuk kam shpurë temën personale, po ende me vetur të policisë. Edhe angazhimin tem, po edhe jetën tem, ja kam besu dikujt me cilë të punaj. Kjo është një dalim shumë i madhë prej praktikave të mëhershme. Nuk ka ditë që unë drejt për drejt nuk komunikoj me zyrtarët policorë, nuk ka ditë që une nuk komunikoj edhe me njësitë speciale. Njësitë speciale është numri shumë i madhë, shumë i madhë sësa ato për cilat ju bëtë fjallë. Edhe ata të cilët kam protestuar, ju thatë kanë shfrytzu të drejten, apo tha më herët që kanë shfrytzu të drejten e tyre, unë mendoj se nuk kanë shfrytzu mënyrën e duhur. Por me gjithate, Kosova është vendi më i varfër në rajon dhe në Evropë. Dhe brenda mundësive dhe kapaciteteve të buxhetit të Republikës Kosovës, të gjithë ata të cilët marrin pagë të Republikës Kosovës jemi duke u munduar që të marrin shpërblimin adekuat. Nuk është e vërtetë se këta kanë rrugën 600 euro, apo të ardhurat 600 euro, janë shumë të larta, më varet prej pozitës, prej gradës, por më e ulta të njësi speciale nuk është 600 euro. Po ashtu, për herë të parë, marrin pagesa për të gjitha shërbimet që i krynë. Prej kohës kur unë jam minister, asë një orë shtesë nuk ka kalu në pushim si që ka qenë praktikë maheret, apo nuk është djegur si që ka qenë praktikë edhe maheret. Po se cili ka marë shpërblimin në bazë të angazhimit. E tashtë më jam publike edhe
sasin cilën apo pagesën cilën ata e kanë marrë. Edhe është larg, larg prej asaj që ata të brengosen për përditshmëri. Është larg prej asaj, se është dyfish më e madhe se rruga ime. Për orët që dhone i bëj njëjtë, si kur ata. Nuk janë këto fjalët e tyre, po janë fjalët e dikuj tjetër. Përsa i takon, dallimi tjetër, nuk mundet askush të pretendoj se mund të fitoj imunitet për shkak të një urdhri nga lartë. Askush nuk është imbrojtur nga ligj. Ne kemi qenë dëshmitarë të kaluarën, por unë ju sfidoj të gjeni një veprim timin për të mbrojtur këndo. Qoftë thirrje telefonike, qoftë bisedë drejt për drejt, qoftë. Do të thonë, dallimi është edhe në fuqizimin e zyrtarëve policor për me i kry detyrat e tyre si duhet. Unë kam qenë në detyrën e ministrit edhe në kohën kur kolegu ju i ka qenë drejtar i policisë. Letë në thëtë që njëherë ka ndodhë që unë e kam thirë për një individ për t'i dhonë imunitet për ndër një farshkelje. Këtu e ndalime jashtë zakonisht të më dha. Përsa i takon pajisjeve, unë e kam thonë edhe në kuvendin e Republikës Kosovës. Ne kemi prokuru automjetet të blinduara kohën e fundit më shumë se sa gjatë gjithë historiku të policisë Kosovës. U përmenden armët e gjata. Nuk ka njësi speciale që nuk është i pajisur me uniformën adekuate. E mund të them, do shta edhe më të mire në botë. Nuk ka polic pa antiplum. Tasht më kemi edhe kontratën e këpucëve që është problematizu. E cila është bërë në procedurë cilën kolegu ju je përmendi. Nuk ka njësi speciale paqizme, adekuate. Edhe unë dojherë i vizitoj këtu shqitorët, edhe unë takoj policë të cilët janë të interesuar që të kenë pajisje të cilat nuk janë standarde për njësitin në të cilin ata shërbejnë. Kjo është e drejtë e tyre. Por atë çfarë shteti është i obliguar që t'i ofroj, ne po bëjmë çdo gjë që është e mundshme e në pjesën më të madhe po jemi të suksesshëm me u afru. Është e vërtetë që kemi një problem për sa i takon transportit. Kemi ndarë para për autobus dhe kombibus që rregullon çështjen e udhëtimit të policëve. Por nëse flasim siç thash më herët prioritete, ne kemi pas prioritet katër komunat në veri, që i bie që diçka edhe ka mund të jetë me vonisë. Por dështimet e dy dekadave tashmë nuk mund të riparojmë me një herë, posaçërisht kur kemi urgjenca siç kemi pasur në vitin e fundit sidomos, por urgjenca të cilat nuk na janë nda tri vitet e fundit. Ne, për dallim prej qeverive të kalume, kemi mund të zgjedhim situatën e komoditetit, e mos të targetojmë grupet kriminale, e mos të kemi shtrirje të rendit dhe ligjit atje, me çka normalisht që ka pasë rezistencë dhe tensione, po të vazhdojmë me përditshmërit e pajtushmëris me situata kriminale dhe pastaj të miremi me gjana si të themi përditshmëria. Ne kemi zgjedh një rrugë tjetër, kemi zgjedh imponimin
e ligjit për të gjithë. E ndaj të gjithëve, e kjo pa tjetër që ka sjell vështirësi, me cilat maheret shteti Kosovës nuk është përball, por edhe ka sjell ripërcaktim të prioriteteve, ku disa pastaj janë disa probleme është dashur që të futen në kategorinë dytësore. Ministri, nuk kam asnjë pretendim ndaj personalitetit juaj. Po flasim për dukuritë përgjithshme që çdo vit po ripërsëriten brenda policisë së Kosovës dhe natyren e problemeve të tyre. Për çështjet specifike, të cilat unë nuk kam dëshirë që fëmijët ju në veriu të kuptojnë, do i ngritin pjesën e mbyllur edhe do i mbështes të gjitha këto qëndrimet e cilat unë i shpalosa para jush më parë. Faleminderit. Faleminderit shumë. I nderuar ministër, zëvendës ministra, i nderuar koleg, gazetar, qytetar, ndoshta unë e fundit nga rada, por jo nga rëndësia. Kështu që ministër më lejoni t'ju përgëzoj për menaxhimin e situatës në veri, sidomos 24 shtatorin, i cili kthye në një ta themi në një dritë të bardhë për Kosovën, që forcat tona din të mbajnë rendin, sigurinë dhe të udhëheqin me forcat e sigurisë edhe të policisë në Kosovë. Të marrë shkas që jo vetëm ajo punë ju përgëzon juve që jeni në krye të detyrës, por edhe në punët dhe çështjet administrative me bërjen e ligjeve dhe të procedurave që ndoshta e humbën pak rëndësinë tash duke u fokusu te veriu. Për mua është një çështje e rëndësishme, sikur për gjithë të tjerët, por që jo vetëm për mua, por edhe për deputetën britanike, Alicia Kearns, e cila ka theksuar se në raportet e KFOR-it është citu që ka hyrje të armatimit me mënyra të ndryshme në për kishat edhe në për mënastiret serbe në teritorin e Kosovës. Ministër, forca tona të sigurisë dhe të drejtësisë a kanë marrë hapa të ndonjë hap në këtë drejtim që të kontrollohen apo të bëhet një lloj inspektimi i këtyre objekteve fetare që të jemi të sigurt si ne si qytetarët se në një moment të caktuar nuk do të dalë si një bombë të shpërtej një kishë kudo në për Kosovë. Dhe kam edhe tre pyetje tjera, por që janë më praktike për konkretisht për ministrin e juaj. Më përpara keni thënë se kushtet nuk i kemi që të jemi pjesë e Interpolit. A janë pjek kushtet ministër që të bëhemi pjesë e Interpolit dhe cilat janë procedurat që të jemi të bëhemi antare ose të konkurojmë jemi në Interpol me të drejta të plota. Gjithashtu në raportimin e fundit ministër keni thënë se jeni zotuar se do të bëhet brigada e mbrojtjes civile, që do të jetë edhe pjesa e zjafiksve e integruar në këtë brigadë të mbrojtjes. A keni bërë hapa në këtë drejtim apo është shusi ide? Dhe pyetja e fundit ministër është plani i reagimit kombëtar. E di që para dy viteve është startu me këtë plan të reagimit kombëtar, ka pas takime të ndryshme, takteve të ndryshëm, po që përfundimi nuk e di se kur është edhe kur do të miratohet kjo, që t'jenë në djeni të gjitha forcat, akteret e sigurisë për reagimet të një anshme. Faleminderit. Faleminderit.
nderuar deputete, dy çështje ka përmend e nderuara deputete Alisha Kënës, kanë qenë autoambulancat dhe kishat e mënastiret ortodokse, se që qënë se. Përsa i takon autoambulancave, të është më kjo vështirësi është te i kalu. Kjo vështirësi në kuptimin e mbikëqyrjes së qarkullimit të tyre ka ardhur për dy arsye. Njëra është çështja e targave, por edhe reagimit jashtëzakonisht të egër, jo vetëm të palës sërbe, po dhe bashkësisë ndërkombëtare, kur policia Kosovës ka kryer detyrën e saj dhe ka bërë një kontroll të autoambulancës. Tashmë kjo është e kaluar. Ashtu si ka deklaruar edhe deputetja e nderuar, por edhe dëshmit që ne i kemi, kjo metod, kjo rrugë është kesh përdor masivisht, edhe është dokumentu që është përdor, është kesh përdor në të kaluar. Njërin ndër të vrarët dhe njërin ndër të arestuarit e rastit të Banjskës, është shoferi autoambulancës dhe tekniku i spitalit në mitërgjësën e Gërimit, që do të thot një involvim aktiv i shëndetësis në aktivitetet kriminale. Po ashtu edhe bombat të cilat tashme është publike, të cilat janë kurdh në KKZ, janë marrë nga njerën ka autoambulancët. Kjo nuk ndodhë ma, sahër ka policia dyshime për aktivitete ilegale të autoambulancat, të cilat tashtë më kanë edhe targat zyrtare, ato kontrolohen. Me qka parandalohet kështë përdorimi tyre. Përsa i takon manastirëve dhe kishave, kjo është një qështë i jashtëzakonisht e ndishme. Ne jemi të vetëdijshëm për angazhimin e tyre në retorikën jashtëzakonisht negative për sovranitetin e Republikës Kosovës, për derisa klerikët miren me çështje politike, pa tjetër se kjo është e papranueshme, por kjo është një praktikë që na ka përcjell dhe me cilën shoqëria duhet mirët, jo policia. Po flas i gjithë shteti Kosovës, në momentet kur ne kemi dëshmi që po kesh përdoret në kish apo manastir, nuk do të hezitojmë të veprojmë. Por, pa tjetër që kemi parasysh statusin e tyre në shoqëri. Nuk janë si çdo objekt tjetër, por kur kemi dëshmi për veprimtari kriminale të rënda, atëherë nuk do të hezitojmë të veprojmë. Tek çështja e Interpolit, këtë është çështje e sa mbështetje ne mund të fitojmë paraprakisht. Jemi duke bërë vlerësime të duhura se a mund të arrijmë që realisht atë mbështetje të fitojmë, pa tjetër me ndihmën e aleatëve tonë. Momentin që ne kemi indikacion se kemi mbështetjen e nevojshme, ne pa tjetër se detyrat tona do t'i kryejmë me përpikmëri dhe të dalim suksesshëm për këtë proces. Përsa i takon Agjencisë për Menaxhimin e Emergjencave, unë tashmë theksova se është në një proces reformi të thellë. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme një ndër prioritetet këtë vit do t'jetë Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave. Ta përmbyllim rregullativën ligjore, ta përmbyllim reformën kadrovike, ta përmbyllim edhe çështjen e mbrojtjes civile, brigadës së mbrojtjes civile. Në fakt këtë fundit ta fillojmë. Pastaj kur përmbyllet nuk e di, nuk mund të premtoj se do të përmbyllet këtë vit, por definitivisht që këtë vit ne do të marrim hapat e duhur
në këtë drejtim. Të gjithë jemi dëshmitar që për shkak të ngrujes globale, rëndësia e reagimit efikas të këtij institucioni është kruciale. Po ashtu, për shkak të ngrujes globale, fokusi i gjitha shteteve është në rritje për këtë fush, me çka edhe potenciali për bashkëpunim, rrjedhimisht edhe për përfitim të Kosovës nga ky bashkëpunim është më i madh se më herët dhe ne duhet ta shfrytëzojmë. Planin e reagimit kombëtar tashmë është miratu në dhjetor të 2023-ës, dhe në muajin maj këti viti dhe tjetë edhe plani gatishmëri. Faleminderit shumë, ministër. Vetëm një pyetje shtesë në lidhje me brigadën e mbrojtjes civile. A do të jetë ligji paraprakisht apo do të bëhet brigada? Unë mendoj se nëse duhet formohet brigada, atëherë ta shohim ligjin paraprakisht. A e mbështet formimin e kësaj brigadës së mbrojtjes civile? Patjetër që ne duhet çdo veprim tonin ta bazojmë në kuadër ligjor. Do të patjetër se do të filloj me procedura ligjore e pastaj edhe me implementim të saj. Shqipe, sa mos me të bëndë marak që si për e punët. Familje kryetor, i ndërruar ministrët, i ndërruar zavis ministra, i ndërruar këshëtor. Fillimisht, unë i kam dy komente, pora dhe thasoj që po fjeti të pogat të policve. E kam një bindje që se cili qytori kësoj Republike menej që menën që do të mi pagu edhe polis të ushtarë të dhe gjithë ndoshta sektorin publik. Po menej që do të me boni frakrasimi, me posojmë të pagu edhe a kemi më shumë. Se me posë më shumë, po besoj që dhe unë e pajtoj që të më pagu. U që përna një analizë shkurt. Në Shqipëri, poga maullë të një polici është 406 euro, maksimum 1400 euro. Krasim me Kosovë, ku fillan me 600, e poga malor të drejtorit nësë zga për është 1600 euro. Tash për me përkëthy këta, me nëjë që do të në morë edhe një indikator tjetër që është GDP-ja, so prodhojmë për kuk banori. Shqipëria e ka, së pas bankës botërore, GDP-në 6800 euro. Edhe pagu nën ato që e prodhën një pëllëcë. Të na e kemi 5300 euro GDP, edhe i kemi 470 polic për 100.000, po përse që kemi dhejnë tash 500, dhe sa Shqipëria ko 370 polic për 100.000 banorë. Të mund, korantësi me cekë, so pore i kemi, dhe sojnë të pagun raport me venët e rajonit, ta shtë të na du të më modë me qëtu venët e rajonit. Tjetra e kemi Macedoni, 450 euro fillon poka një polici, ma e lorë të 1400. Mollë që Kosova GDP-in e ko për 1.200 euro më të lorë që Kosovës. Na e kemi bo një lishë për poga, edhe one mënej që ja kemi hush dhe vene, po është tjera por një politë Kosovës që kemi bo lishë për poga. Dhe po besej që me kohën kemi orë dhe të i balancu, po du të me lorë mënej me flej një dy vjetë për me po pas taj kuja kemi hush. Tjetra është me rëndësi rëzikshmërin, une e qëmëj dhe respektoj e zakonisht punën e polizve, po një do të që respektoj edhe punën e zafekzve që i him flokës që i shumë mas një dit, edhe ata e kanë për shkrym të detyrave. Adhe, na, do më kur aplikam për polizve, të den që kime apliku jo me shpërndo panfleta, po me rujtë sigurin tonë gjithë Republikës Kosovës. Një i të kena për mjek, më në që datë mjek, të kena hushtë mjek të përgjithshëm, që paguhet me një bog të kapitenit policisë. A më bo specialist, për shumë, për si mjek, dhëtë me shku me kry fakultetin vetë, me pore tua, është penzim i veti. Policia të na profesionalizohet me pore të shtetit. Edhe është shumë mirë, edhe po menaj që e kam bo një punë mrekullueshme. Po, dhëtë me po që, me dhe kjo qeveri ishe e ko me prioritet është, jo vish pogat. Pa tha ministri, ta shumë skudzojnë ashtam me përmen, ministri e full, po dhëtë me kalzu so paguina për një helmet të njësisë speciale. So pagut për një uniform që i kanë të njëjta me forcat speciale të Amerikës.
dhe në IPD-s. Që jo garanci, se na mujna mi bëhë dhe poga 2 mera, po probleme është që pa pluma, pa armatem, s'kena shka e qojna. Auto blindat, tha ministri është blej ma shumë se nëse im ledhe këtë vitet para proke. Përshë ma mirë është me kombinu pak pog, pak auto blind, pak armatem, edhe ndërtimin e stacioneve policore. A është mjaftushëm, unë nuk besoj që mjaftushëm, po unë menaj që du me bëqet balancimin, se a do të me shkuvish rritjet pogave për me knosh policinë, apo du me abodha armatimin. Ta për një dhënë tjetër. Për shumë në vitin 2018 e këshyra, poga me ditje kemi pagu 80 milion euro. Vitin 2023 kjo ka shku 120 milion euro. 40 milion euro ma shumë paguina për poga me ditje për policinë. A bojnë overtime? Po, a është mirë, është shumë mirë. Unë kom jetu në New York, kom punu 5 ditë e ovës në gjykot federale, dillën kom punu overtime. Se je pagu ma shumë. Edhe kjo mene që është mirë që i jepet mundësia për me pagu. A përfshit rrezikshmëria? Po, është përshkrim i detyrës së cilit policë, po edhe mjekve. Na këtë smut shkojnë atë mjekve. A i do me na këshu më roshë nëshë, potencialisht mujna me infektu ata gjithë kohës. Po aja dhe, kërë ka apliku për punë ka ditë një që ka ditë e zërë fiksi. E mene që tonë, me lancimi thonë, e të është 120 milion euro, nëse e përpjestojmë me 9.000 pjestorë të policisë, i bjenë që mesat të reshë një policë ka morë 1.100 euro në mujtë. Që të në shifrat e mija. E ka morë më shumë se një drejtori shkollës që e kohë koeficientin 6.2-680 euro. E drejtori shkollës më morë me 1.000 zonësa. Pra po thamë, veç për qytetorët e Republikës, korancë me bon një farë balancimi, si jemi të investu po në poga, po edhe në armateme dhe në qëka tjetër, përshka këse, thash, as ushtori Republikës Kosovës i ka pos 6 pluma në vjetë për me gjujnë ushtrime. Sot kanë armatem. Pra ndaj, po menaj që qëtë balancen në publik, menaj që qytetorët e Republikës e ko shumë transition me ditë. Tjetra, menaj që u faktu një dëshpremi madhë, i policisë tonë ndodhë, pra kur puna atyne dështën në sistemin e drejtësisë. Kemi edhe prokurinë edhe gjykotat. Po folët këto për një kriminal që kopët 5 herë marë mbrojtje pa leje edhe lijet i lirë. Qaj e rrezikon edhe qytetarë në Republikës edhe policinë? Në më thonë, e kemi një sistemi, që në Kosovë kanë ndru sanët. Është një bindje qytetarëve që po qeveria, presidenca, kuvendi kanë ndrur dhe o të jantohet sanë për mirë. A mjafton jo, sistemi drejtësisë jo që ka me të njëjti, po mene që ka degradu. A o folë për Radoj Qiqin këtu. Prokuroria në Sërbiju në mujë me ditë pëse e kalëshu Radoj Qiqin të lirë dhe janë të lëshëm edhe planifikon sulme ndaj policisë Republikës Kosovës. Qëto e kuptoj se është direkti kopën pej nëzonsit Miloševićin këtë Radoj Qiqin. Mirë po, halo, të na nuk ko presion shëshnis, qysh një prokuror, delë thot, kërë prokurori, prokurori special, delë thot, unë e kom hek fletarresin dhe Radoj Qiqin. Strategjin komptore të e boni për kërë prokuror. Kjo është shqetsim i jashtëzakonshëm, se aje është përgjegjës për vrosjen e një polici që tashmë është hero i Republikës Kosovës. Edhe s'mohet përgjegjësi, a i du në më morë pyjtje për këtë punë, pastaj në kemi edhe politikan që i kërsnojnë policit. Edhe tash se fundë me patëm, e kërsnojnë policin e Republikës Kosovës, edhe me në 6 mëjdite, drejtësia të na e dëna me 1500 euro. Unë e këmë jetu një pjesë ta me një jërë. Shkoti kësënë e polici një jërë këshe. Bira pa. Lutëm nuk këtëzër në kësënu. E të ranë do dhe lijen të lirë, po bënej që drejtësia, edhe prapë kohanësi me cekë që ko prokurorët gjukatë shumë të mirë. Mërë që të gjukotat jemi pak më mirë, prokuroria është krem. është komplet krem. Edhe po bënej që qytetarët duhet me ditë se shka është të ndodhë, kur Radoj Qiqi lijet e lirë. Mërë që të komente, i dhash, edhe të fundit, një komend shkurt për ligjën për trafik rrugor. Unë kam qenë pjesë disa amandamente edhe të qikëm dorëzu, edhe pjesë e grupit punus, edhe jam i knoqë me ligjën e ri, po besoj që ka hapësirë aty, po kryetor, 70% të aksidenteve në botë së ndodhin për shkak telefona. E tash dënimet për mbojtjen e telefonit, do më mbojtje çfarë do pajisje, jo me full, janë shumë më të ashpra. Ile ka qenë i debatin zeta të mërëna komisionit, po mëse mëndaj që
është bërë një punë e mirë dhe kam u përmirësuar dhe po besoj që policia e Kosovës më morë shumë më seriozisht për shkak se shumica aksidente janë të ndodhur për shkak mbrojtjeve të telefonave. Faleminderit. Më do kështë patë pytje, Demal, spotet i kështu veç komente, po. Tashti, jenë lajmru edhe dy deputet më folë. Kështu e përmenta dhe shavënësën e mbyllë. Veç pak, vesa komente shumë shkodohë. Na e këshim bëllëm kaj takimin, se do këtë që kemi... Kështu e shtirë për publikur për disa qështë. Por na, Anton edhe... Zotë Ministre, ju nuk jeni këto në bankën e apozuar. Dhe jeni minur se gjithë ne këto jemi në shërbim që ligjët e cëtë janë në fuqit, janë të zbatushme. Dhe kërë i trajtojmë disa qështje, që do duhe ju mi pasë në konsiderat, ju ju bën avokat deputet të të fare nuk e njohin këtë materje, tine të bjëndu se shkëndamin e ju. Një pjestar i policis, elite, është baraz me një sportist që pregaditët për olimpiadë, apo për gara botërore. Një sportist i atletikës, kosta e ti mujore është dikon 30.000 euro. A i ka nevoj, organizmi ti ka nevoj. Si dija po kuptonit. Po flasim për njerës të cërët kanë ngarkesat të mdhaja fizike për me mujt me majt një standart. Une po besoj që ju i kini taku, ju kini pa ambientet ku punojnë, poligonet e tjera tjera, shkasit dhe afsit e tyre, primim bajt ato standardet larta, ato kanë shpenzimet mdhaja. Edhe une qka kërkova? Nuk kërkova për punën që e bëjnë ato ju mi shpërbly me mjetë e maramense. Mi e mbulu shpenzime. Të cilat i kanë të mbulume? Jo, 630 euro e ka një. Jo, po 631 euro paguat një policë i njësis speciali intervenuse. Nuk është. Edhe i marrin disa shtesa për orarin e zgjatur. Por paga bazë është 631 euro. Ministër, kjo është publike, gjënë web faqe, gjënë internet, e kanë deklaru ata, e kanë deklaru sindikata e tjera tjera. Janë të pamjaftushme. Për gjitha ato që praktikojnë pak sport, që shkujnë në fitness e tjera, e kuptojnë për me mujt me mbojt, do të thotë kondicionin, qëndrushmërin, forcen, shëndetin e tjera tjera, po flasë vetëm për një dimenzion. Është pa mundur me mbulu me 600 euro. Do të thotë, a i ka nevoj shumë me absorbu albumine, karbohidrate, proteina e tjera tjera. E ju e dini fort mirë më shka dhe si ushqehen pjesëtarët e njësisë speciale. Folëm për uniforma që o kini si... A banë edhe që detalje dhe që... Po se pastaj po na i këpia se jo për vetër. Vazhdojmë sa të dëmë. Po flasim për uniforma. Minister, uniforma është material harqës. Uniforma do të duhe, gjdo muj me ndru. Ato kërë të miren, kërë të miren me stërvitje, në për poligone e tjera, uniforma harqët, uniforma griset, uniforma nuk është më higjenike, nuk i përmbush standardet që ai me vazhdu misionin. Kjo qështë nuk do të duhe fare me u diskutu. Një komandos, pas një mujë do duhe me shku në depo dhe me ndru uniformen, pa asi problem. Ne istërgjasim të qështje me tendera, me kompani që mirën me këto qështje, me OSHP e tjera. Jo do duhe me regullu, një policë elitar, a i shkon në depo gjdo mujë ndron uniformen, jo medal. E kam taku shumë, po ja që më pëlqej uniforme e pjesarve të njësis këna. Edhe një bashkëftarimi, thasham, unë është mua siguru një bluzë si që kiti. Thak, më nënë kjo është e vetëmi, vetëm një uniforme kimi ma. Edhe ajë tëri ta merë uniforme në tjetër duhet mi kalu edhe 2-3 vite. Do të thotë, ato kërkojnë një kujdes të veçantë.
Edhe ju lutem, këto avokaturat që po bën ministri, tieni të bindur, për performancën e mirë të policisë, me të vërtet me qenë në nivel të detyrës, e keni gatishmërinë time të plotë, që t'ju sigurojmë edhe t'ju përkrajmë në miratimin e ligjeve, procedurave, rregulloreve, uzuzve administrativ e tjera e tjera, vetëm që ato ta përmbushin mision. Faleminderit. Ju përmendët përvojën e gjatë që e keni unë ju kësha lutë diçka, që të mi gjeni këto standarde për cilat ju përfani. Se nuk është në regull me full për standarde, ku dikush e ndrën uniformën gjdo mujdit, apo ka uniform të e për me e dhonë me gjve. Nuk ka kësi lej standarde i kërkonë. Asë një policie botës nuk ka që dikush me shku gjdo muj me ndrë uniformën. Unë po ju themë, angazhimi ymë si ministri e edhe personal ka qenë që policët e Kosovës të furnizohen më mirë se kur. Jo përmendet ushqimin. Unë mund t'ju them lirisht se këto njësi për cilat e fole kanë ushqimin më të mirë që kanë pasë ndojherë. E ka kategori të ushqimit që kanë më të mirë edhe se të këforit e të uleksit. Ju, nëse foni për standarde, po flasëm tamam për standarde me kalori, me pajisje për cilëse, me ushtrime, me të gjitha. Dëmë thonë, ne kemi shku dhere në fazën kur ata kam plëcu, ka bu kërkesa edhe të cilat janë plëcu si mbas standardeve të cilat nuk mëshme i gjithë në Kosovë. Nuk po du me full për të kalimon fare, fare s'po më interesant. Unë po të them për të tashmën. Sinqerisht, ma gjeni një policë i cilë është në detyrë, e mund të thëtë se ushqimi është i keqë, ushqimi është i mangët. Ushqimi është i keqë ose ushqimi i mangët. Për të rroga, ta shta dhe përdorum një arshin, unë për përdorum 5, ose për përmendim që marin rezik shmëri, ose s'marin rezik shmëri. Mësë përmend një 600 euro. Asë njëri prej tyre nuk i merë 600 euro në fund të mujtë. Ju thartë, po marin edhe ca orë shtesë, jo, nuk marin ca orë shtesë. Pre janari, deri në dhjetor, rroga me e vogël që kanë marë, që kjo njësia që përmendi, është 3200 euro. Në muaj, të këti poplit varfër. Jo, mësë qeshni. Unë i vlerësoj për punën që kam bo. Unë jam ai i cili kam inicu, që për çdo angazhim të paguen, thuhë tashtë se ata po vujkan, ose ata nuk po mund të lidhin mujn me muj, nuk qëndran. Marrin rruga të fesh matë madhe se të ministrit. Të ministrit. Pse që këmë abet? A dhe ti identifikojmë mangësit e vërteta, po dhe rrugt, se nuk mund të themi ne kemi këtë bugjet. E këtë GDP, por pastaj duhet kemi edhe këtë dalja po shpenzime. Që jenë të pamundshme. Jenë të pamundshme. Unë vetë jam mjek me profesion. Në një kuadër ke ankesën për ikjet mjekve. A duhet gjeni ju si deputet, pavarësisht komisionit, pavarësisht subjektit politik, një zgjidhje për t'i mbajt ata mjek. Apo si fëmijët e mi, e se fëmijët e policëve do të mbesin pak për kujdesje shëndetësore. Ose unë kom e vazhdu praktikën e atyre të mahershme, e me qu familjarë të mi aty ku nuk mundet me qu një policë. Unë nuk marë asë një shërbim, ku polici nuk mundet me marë atë shërbim. Se na punisemi prej shambullit tonë personal. Por nuk bën me ngrit mua bete, thuj se po jetojmë në një situatë jashtë a realitetit. Asë nuk kanë me ndodhë, asë nuk do të lejoj që polici gjdo muj me shku me ndru uniformën. Jo se s'kena mundësi, po si kena heq mundësi për te. Përndaj, unë ju kësha lutë të shohë me një sy real,
mundësit, nevojat, angazhimin, e ne sincerisht, pa asni hezitim, pa kurfar kufizimi, po punojmë që jo vetëm pëllecet, po që dë zyrtar në ministrin time të ari maksimumin, ne t'ju shërbim aty, ne ata t'ju shërbim qytetarve. Por nuk mund të ngrisim pretendime e standarde që nuk mund të azvitra me plëcu. Për disa gjana, na kemi pajisit më të mira. Për disa. Por nuk do të mund t'a bëjmë standard. Është e paqëndrueshme. Ne mund të bëjmë politikë këtu. Ta është opozit, pozit, vjen keq. Mund të bëjmë. Që pastaj të dalim absolutisht jashta kornizave të realitetit me cilat po realisht po përballemi. Por unë mendoj që mas pari vjen vullneti i se cilit pjestar, policist Kosovës, se cilit pjestar të Ministrisë Punët Brendshme, e ta këjis, për mu balafaqu me vështërsi, e pastaj vinë kërkesat, jo ndryshe. Unë me qëllim që me shërbu sa ma shumë bugjetit që ti vendit, e të policve, për dalim për i praktika më të hershme, mund t'ju them lirisht, kam ma pak dreka e dorë ka zyrtare se sa mujnë në shërbim. Kjo s'ka qenë praktikë për para. Ne udhëtojmë me klasë ekonomike, jo për shkak se pretendojmë mu portretizu si diçka që nuk jemi, po për shkak se e dim vështirësitë me cilat që këj vend është duke balafaqu. E së mund të themi tashti, një kategori duhet me i haru ato vështirësi. Jo. Ne duhet t'ju afrojmë atë që ka mund t'ju afrojmë, pa dhe ata duhet t'adin vështirësit me cilat ku balafaqojni. E din, më besoni, se une për çdo ditë jam me ta. Ata e din për vështirësit në për cilat ku balafaqojmi. Nëse do një krasojmi me vendet e rajonit, për disa është e papranueshme më krasu për vendet e rajonit, për nga përshkallëzimi ose përqindja krasohemi edhe me vende tjera. Nuk ka kurfar të lashe. Amo më krasu edhe me sportist olimpik të vendeve të ma zhvillume të botës, po besoj që është një krasim jo real edhe i dëmshëm, se realisht po tentohet mu vendos një standart i cili nuk qëndron. Pse nuk janë vendos qëto standarde ma heret pra. Pse policët para se me ordonës i minister kanë hongër 11 ditë resht mish pule me orez. 11 ditë resht. E tashtë kanë nga 3-4 shujtat ndryshme. A të herës pas ka pas sportista olimpik, veç që tashtë pas ka sportista olimpik. Më falë, më karo më folë, e shantan, vish e harrove një dimension tjetër, tipi ato albuminet e sportistat e minruri format, po nuk duhet më harru si një polic, qëse, i ko dhe 4 goj, një shqyt e shpija. Unë që atës duhet më harru. Edhe poga, boz, është 631 herë të kërë ministri, edhe që të ështesat i kanë morë për një kodë saktumë, edhe që të faktë nuk është minime. Po, nuk është për një kodë saktumë. Pogën boza, a kanë 631 herë? Edhe kanë përgojë, a kanë 0.5 që të ashtu. Pa mirë dhe, po mësë më harru që i kanë edhe do gojë të shpija me ushqy, e nuk mujë milonë vëq një policit mja, sa e është qytetar i Kosovë fundfunit, edhe e ka familjen, edhe këtë dimenzion nuk duhet më harru. Edhe komplet sane, një go, mësë të ashtetit ashtë se patëm kujtes, në këjtë ato që ka e thamë, po ju të vunu të ashtë më dalë që i kini bo sanët masë mirë, bo të alimun bje nërmen, një përmena, i sanë kështu të mojmë që shtu kështë spëdim, masë i qëllë një ma shumë, Anton, vërdo dhe të e kërë... Shumë i komenti shkot, po kjo dhe përshtypja se po flasim për një kuantitet që ne si shtetë nuk mundemi me përballu. Po flasim për një numër të kofizum të pjestarve të policisë, që në pra fërsesht njët me numërin e deputetve. Pra mirë.
Andaj, ato unë zdashta me diskutu në qashtë të tjera, po zëtë i mori qëtini, kolegu deputeti, mas pori është gjëna, pra po është gjëna me krasu policinë e Kosovës, policinë e Kosovës me një policinë qëmisë. Është gjëna për besanit. Edhe ka aspekti profesionalizmit, edhe ka aspekti i qasës punë, edhe i dukjes, edhe i komunikimit, edhe i shërbimit e këtësën e krasës, krasëvët. Polici i Kosovës është shambull që të në rajanë. Për punën e ti, shambull, dhe s'moshme i krasu heqë. Polici e Shqipëris ma zitë punën për vetë. Të rëdinit qëtë. Polici i Kosovës e ka ororin edhe e ka qashtu dinamik me pletë punë e me reagime që s'mon me bo punë tjera as të shpija, dhe shka. Që ka dalem për profesionet tjera një onë. Me gjithë respektin edhe për mjekon dhe për mësusin, po ma zitë është kënë një rrësat private, ma zitë atë tjetë për një ndishka tjetër, Ministri e dem që polici më kur të apy në rrave më sësjetë për kërgjën. Për shak të angazhimeve që i ka. Dhe, ku përblasim për polici, në s'pathami është njësia speciale, për funim për polici në përgjësi. Po, është e vërtet që për shkat kushteve specifike të punës, që njësia speciale i ka dhe disa benefite, dhe disa privilegje, që është e ushqimit, që është e trajnimit, unë e uniformën e kutoj pak më ndryshe, që është ja rekuzitave sportive dhe shka tjetër, për shka të angazhimeve sportive, po uniformë është uniformë, uniformë është aje që dorin që ishojnë rrugë. Dhe, po, njësia speciale është mire përgatitur me uniformë, po së mund të themi për poljes të rendit, që janë mjaftë keqë. Edhe me këpuca përgjaduan dalën trajtimi që është bon, edhe kushtet që i ka njësia speciale, po dalën pletësisht pjesa tjetër, që prapë një dita e deshta ma jetë me i për shkak të prokurime dhe që është e tjera, po zvarifet edhe po kanë probleme. Prapë po përsesë, policis nuk e interesën prokurime, e dhe një forë. Janë që është menaxmentit, që është jetë, bile ma pak janë të ministrit, po që është menaxmentit, po që mbikëshyri në primitit, që është janë barvojt e uspunës edhe të janë i dikimit me ko, gjithë mund të i posë para sysë edhe për shtërsi që tash më këna po praktik në prokurim këtë faroshe përmë që realisht është prapë e përsëres njëna prej kancerit sa i përket pajisjeve të gjithë institucione, jo vështë policisë. Po, dhe pos kujdesë se pajisjet që i ka një zinë speciale, janë pajisjet që kushtoj njëjtë si këto, si në Amerikë, si gjithë kanë ato, pajisjet që pa tërë nuk mund në funksionur. Smonë, fiti, ose në shëhia... Tëtë mu përmenë që mbojnë familje... Vishë të ashtë arritë, vishë të ashtë arritë, atër. Qështja... unë e kam qëtë dhe zërtare këtë tabire me popra. Është që e si pas të gjithë popra që kemi pasë të kuvend. Tash, vendime që ka dhësë këtë se në lidhe me koeficientin në 0.5 nësë nga boj, tash me trejen. Qështja, edhe pësë në spajtore me qështë në rizikshmërisë, pa e kam mori vendim qeveria, është qështja që do të trajtu ministri me sindikate me polici, qështë në rizikshmërisë. Sa i përket qështë e se orve shtesë, aty në se më ka forë përkosh, ata e tash është mundësia një muja, 2, 3, 5, sa të ka nevoj, së përshësht prej me angazhime që i kanë të ratë. Ashtë të vërtet, me atë informata që i kemë gjithë, që pjestarë që kanë qenë të angazhuar në veri, jenë paguar konform angazhimeve dhe numëritorve që i kanë pasë. Mirë po, tash nuk njëna edhe nuk banë me krahasu, po ata i kanë morë që kaqë, këmisti që kaqë. Këmisti e ko punë e vetë, policë e ko punë e vetë, të potjet e ko punë e vetë, angazhimet i po qaqë, kanë punu njerës, kanë rëziku, kanë posë jetën rëzik, me pare kur s'pagurët rëziku, a zbjerë, jasë rëziku. Mirë po, realisht e kanë marrë një kompenzim që ju të konë mireqë, që është kompenzim për pohet qëtesë. Dhe mos parojmë se cili veni punës i po rëzikë. Dhe disa venet punës, ministri për shamut që është to, mëse për pulli manet mëse për to, nuk vetët ministri a përdenë policina, s'përdenë me qënë shpeko obligim, se ka virsu dikush që është ndodh me pos mbrojtjen afërt, në punë edhe në shpejt. Kryeministri njëjtë. Moj kryeministri me thonë së përdu, po prap, është lërsim i ati asoj zyres që në kodër përqisë Kosovës që e obligon edhe policinë edhe pozitën e kryeministri me pos mbrojtjen afërt. Ta shna mujna me pos mendime ndryshme o pozitë varsirë se ku jena, po në gjama funksionin që ashto. Mirë po është fakt që poliste e randit janë kesh me pajisje. Uroj tjetë e përkashme, se kjo dhëtë me tjene përkashme. Gjeshtat kalojnë ato në këtë adion në atje në OSHP. Mirë po, tash, ato janë qashtu që ne po ishojmë për detë.
policia i ka disa specifike dhe mal tjera, sukur sërgone tjera. Por shamun, polici nuk lejohet ti me pore tua jashtë asoj fletës operative me regullu veturë. Që që kanë dohë, kërët e fundet kanë regullu me pjesë private. Nuk lejohet, për shatë një greve që kanë pasë ata sërtonë të operative. Qështja e mungesës fotokopio që nuk është shqipëja, po është ajo qëpëja, shqipëja tjetra. E në është një thlejnë gulfatje, për mu është e papranushme. Për shembull, unë se më konë, që ta shtë dumë dhe fëllë për kërën e juve, unë se më konë, për lesë e më konë një zupe o qëpës me gomat kines, ndimnit. Ashtë pengesë, ashtë hokoptem, ashtë... Edhe flota... Falë, falë, ja, dishka tjetë dhe të thonë. Lukë. Gamë, pobre. A dhe gjithë po, lukë. Po. Mi po du me thonë, që që është e pa kuptem... Ja, për pora këmë. Po, që është e pa kuptem, më fajrë, që policia dimri që kome njëk me alarm, që kome njëk kriminel, që ka qenë edhe është, përsa se vendos dikush tjetër, me a ble, me a përgoru gumat e kines. Dhe, dalon pjesës, pi komunës për shumë, dalon. Njëti institucion e për prokurimin, po, dalon gurë. Dhe, në dosen e si bajtë vatëherë, spajtë unë asës, kamo platu asë njësër. Vetë, a komo se nuk është çare në nivel. Edhe vetë çdo pak. Se më thënë kurse se po tani me një këtë punë hiç po janë probleme që po. Jo, pak. Po. Po të shtini me forcë, po të mos pasam se po do. Po ti me këtë, unë zgjeshta e bas politik. Zgjeshta e bas politik. Po janë çështje që çfarë sa ministri më ha të përmendë çështën e armë xhota. Ashtë pak ma shumë se gjdo patrull me posa në gjallë të stacion e di. Po së në thamë të. Po së në thamë të. Po së nuk bërë me indë tema se ka nëjë edhe më të një njërë, më fërëndirit. Vizit një qërë në shkurt, edhe më nejë që ko shumë në nësi se kolegë deputat në është anke këtë shkurtu. Asë një herë më të bona krasimin e një policit Kosovës, performonës në tyre me një performonës të një policit në Shqipëri. Apo Malzi. Jo, krasova budgetin edhe porët so kena, si Kosovë, so kanë ata, so dojnë ana për polici, so dojnë ata. Su më nëjë du me pokrasimin në Memolin e Zi, në Macedoninë, në Shqipërinë. E unë thashë që për polisë në ndojmë ma shumë se venë të rajoni, da jemi ma të vorëfër se ta. Që kjo ke argumenti vetëm. A unë pajtona, një pokë nështë asim, jofto një polici, po që tash më nështë kena në dhe një asporë dhe një me një pokë, asë në Gjermani, su një tanë. Një betu, me një pokë, su një monë këtë familje. Për që ato është që këtë zhvillimi ekonomik, ose tendenca e në për me mujtë me përmisu jetë në qytetore ku punët dy antarë minimumi me një familje. A krasimi nuk e bona me Shqipëni, mi që e bona bugjetin, së ndonë Shqipëria, së ndonë ne, së ndonë vendet e rejvën, fa ndërë. E dëruar ministrë, po do këtë që e këtë i bërë falë, një këtë e dërë, në këtë e dërë, në këtë e dërë, në këtë Ja, ok. Po të ashtë më shumë prej të linjës të një. Një të një, po. Një të një, po. Një të një, po.